Të dëruar teleshikues, mi mbrëmë, nisim emisionin dhe bazin që lëlluan. Çfarë solli protesta e Partisë Demokratike? Për këto diskutojmë sot, fakt do diskutojmë dhe për një zhvillim tjetër që ka ndodhur sot në politikën shqiptare, por edhe të drejtësisë, gjykata ka liruar, pra i ka hequr masën e sigurisë arrest shtëpie ish ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri dhe kjo ka ngjallur një reagim nga dy palët politike. Për këto dy çështje do diskutojmë sot. Unë kam ftuar dy deputetë, një të Partisë Socialiste, një të Partisë Demokratike dhe dy analistë. Adnor Shameti, deputeti i Partisë Socialiste, më mbrëmë sërish. Mbrëmë. Për hyrje, zoti Shameti, kishim një zhvillim me protestën e Partisë Demokratike, me një fjali, çfarë solli protesta? Një reagim normal të opozitës në një demokraci funksional. E përplasja me policinë atje nuk ishte normale, a? Dhe është normal. Më kërkuat një fjali, unë kështu e pash. Jo, mund të vijë edhe presja. Por lirimi i ish-ministrit Brendshëm Sajmir Tahiri? Në bindjen time juridike është gjëja më normale. Isha shumë i bindur që do të ishte ky vendim si profesionist dhe profesor i procedurës penale. Zoti Shameti, si mik që të kam, po kështu në normalitet i paske gjëra të gjitha. Luciano Boçi, deputeti i Partisë Demokratike, më mbrëmë sërët. Për ju e njëta gjë, zoti Boçi, një fjali për hyrje për protestën dhe një fjali për lirimin e ish-ministrit Brendshëm Sajmir Tahiri. Ajo që solli protesta në raportet me tjera, për në raport me një njërë, ishte hyrja e akteve nga ana e opozitës. Treshin ka kë. Dhe mos të kalimi i akti protestës pravë, në që ose ju përmendë. Një fjali, e? Se ti letërsis, a i si jurist? Fjalin unë e kam me pjesë të vendikura dhe nuk e kam vetëm dhe për rast të thjesht për jap argumentin. Se jurist i rrept. Sigurisht gjua juridike ndryshon nga gjua gazetarisë dhe politikës, ka ato diferencat e veta dhe në fakt zoti Shameti është ke drejta e tij, si jurist unë jam ke drejta ime si pjesë opinioneve të gazetarisë. Jurist ishte edhe Ismail Qemali, po fliste madhë fjallin e oratorin. Ajo instaloj vërtetën ullëritëse të bashkëpunimit të simbiozës së krimë qeverisës. Kjo është një fenomen, themi, specifik shqiptar, një fenomen i cili ka njohur si motra në pjesë të caktuara të kontinentit, por këtu është paraqitur në formën... Okej, se mbaroj faqja e parë e librit. Tani, një fjali për lirimin e Sajmir Tahirit. Skeme para përgatitur, e thënë nga Partia Demokratike që në 17 janar, ku vendos krye prokuroria, misioni i saj, mënyra si vendos, funksionet e krye prokuroris, ka marrë krye ministri... Tani, Rama tani, intereson tani, ne presim... Jo, para përgatitur, sepse gjitha lëvizjet e skanduara që u bën pas e mërimit, do të qonin në i përfundim logik. Është përfundim logik, është logik. Logik së është? Jo, logik, ta përfundojnë. E mërojnë e faqa dytë. Logik e veprimeve të kryeministrit në raport me ligjin, në raport me kushtet. Okej, do të ajë fjallë më mënë se nuk kam shanse unë që të letu dhe të mërojnë vetë. Apollon Baçi, akademik, më mërojnë më sërët. Profesor, jam i qetë, kur them një fjali ty, ti e bën një fjali të parë, një fjali të dytën për hyrje dhe jam i bindur për këtë, në pas për diskutuar me gjerë. Një, qëfar solli protesta dhe dy, qëfar dhe me thënë ka lirimi Sajmir Tahirit? Në lejë para të e lija, po. Në ata i bërë dy faqe, kështu që do të lëmë. Në pak se, do të e një interesante. Kjo protesta, mua më duke me vëllin, se herë në galuar, du të tretët, njerësit nuk kanë kontribuar aqë. Kjo e lirimit të kërpo vija dhe të më mori tjedi që kanë qenë ngarkuar në punë në Gjermani. Po më e lojt disa raporte me politikanë të cilët të ashtë janë të lartë, mund të qëve, sot. Edhe më tha këtë gjë, u habita se më mori, e më tha qaj bëtë vedes. Jo thashën me protestën, jo tha me lirimin e Tahirit. Ti e di si janë Gjermanët, që janë aqë kuadratik, sa që kur, dikur, kanë vajtë në atë komisionën e parlamentit, komisionën e jashtë parlamentit, edhe më kanë pyetur për kohën e komunizmit, edhe i kanë folë, më thanë, po, agitacion, propagandë, kishe ligjë që ndalon të po, pëse e shke ligjën a ju që u futë bërnda. Ka që kuadratik janë,
Po, në këtë rast, dihet që në parlamentet Gjerman ka një, nuk është komplet më një anë, ose në anën tjetër, edhe kjo besoj që në ka sjellë një dëm shumë të madh lirimi Tahirit. Okej, okay, Altin Gjeta, politolog, më mbrëmë sërë. Më mbrëmë, falendoj për ftesën. Altin, për ju një fjali do doja për protestën dhe një fjali për lirimin e Semir Tahirit. Po, përsa për këtë protestës, u mendoj që opozita është në rolin e vetë edhe me këtë protestë mendoj që ai ka bërë një shërbim të mirës publike, demokracisë edhe kauzës, ndërsa përsa për këtë zotit Tahiri, në faktu nuk ka pa përgatitur, sepse mendoja që kryeministri ndoshta do të luante me çështjen e zotit Tahiri deri në mbledhjen e Këshillit të Ministrave të Bashkimit Evropian. Nuk mund të luaj fare se kryeministri ka pushtetin e vetë, s'u mund të ndryjë kryeministri në drejtësi. Është kryeministri, ne duhet të mendoj që ne duhet të ulim. Se na e hapet debatin. Po. Jo, shiko, unë mendoj që ne duhet të ulim në real politikën shqiptare dhe të shikojmë gjëra drejt në sy. Në opinionin tim mendoja që zoti Rama do ta shfrytëzonte këtë arrestimin në masën e arrestit në shtëpi për zotin Tahiri deri në mbledhjen e Këshillit të Ministrëve të Bashkimit Evropian, i cili do vendos për hapjen e negociatave së jo me Bashkimin Evropian. Okej, okay, për diskutuar më gjerë, por një zhvillim negativ për demokratë. Plotësimi asaj që fola unë, shembullit që po, është drejt. Të ndjekim një pjesë nga protesta e 26 maj dhe ditës shumë se gati u harrua sot me këtë zhvillimin e lirimit të Semir Tahirit dhe kthehemi studio. Tani. Për treguar se jemi europian dhe si europian ne besojmë tek liria, ne besojmë tek demokracia, besojmë tek shteti i drejtës. Si europian ne sot protestojmë për liri, demokraci e drejtësi me dinjitetin dhe forcën e njerëzve të lirë.
kemi në studio, zoti Shameti, fillojmë diskutimin me gjerë. Çfarë ishte kjo protestë? Ju të qeverisë u trondit në një qikë, ku ndodheshit ju në ato dy orë, në ora 11:01? Atëherë, ne si deputet të majorancës dhe i tërë kabineti qeveritar, prej ditësh jemi të angazhuar në procesin e llogaridhënies në publik, kështu që e tërë trupa ministrore ka qenë shpërndarë në bazë, ditën e premte dhe ditën e shtunë, ne kemi qenë në qarkun e Beratit bashkë me kryeministrin Rama. Në atë kohë që zhvilluar protesta, kemi pasur një takim llogaridhënie në shkollën e mesme Babdut Karbonara në mes qytetit Beratit, me një pjesëmarrje të jashtëzakonshme, mendoj më të madhe se sa kjo që pash, se është hera e parë që e pash në ekran këtë pjesëmarrje në mitingun e opozitës. Ka qenë një aktivitet shumë i mirë. Si më shumë kishte atje me ju se atje? Po, te ky procesi i llogaridhënies në qarkun e Beratit. Ku një fort kjo, zoti Boc? Sinqerisht, këtë ja them me bindje. Jo, që ka për të bërë lajm se Adnori sot e zbuloi dhe mediat nuk e paskën parë dhe që se zakonisht nuk i shërben as kryeministrit. Nuk ishte, jo, jo, media thash se nuk i shërben as kryeministrit. Nuk kanë parë as dikundit, domethënë. Shumë interesante, shumë interesante. Komunikoni në ato momente, zoti Boc? Po kemi, ne kemi bërë punën tonë, ishim, nuk kemi komunikuar. Jo, komunikonit për çfarë ndodhte në Tiranë? Jo, më vonë kur kemi qenë në kafe, mbasi kishim përfunduar turin normal të takimeve sipas agjendës të planifikuar, atëherë jemi vënë dieni edhe të zoti Shameti. Megjithatë, jo, zoti Boçi, bëj un pyetje me policinë nga zoti kënaqësia, nga zoti Boçi kryeministri aty në Beratë. Ishte një moment që u përshkallëzua situata dhe prezenca, po themi, një grupi 100 personash aty te Ministria e Brendshme, në fakt mund të kishte marrë 10 tjetër nëse nuk do të kishte ardhur zoti Basha. A e vlersoni atë moment, atë lëvizje që bëri zoti Basha? Unë jam vënë në dieni nga përveç fjalëve tuaja dhe nga media e shkruar dhe elektronike për sa më sipër, dhe për mua është një veprim lideri në kuptimin absolut të fjalës, një qëndrim i tillë, dhe nuk prisja të kishte reagim tjetër nga zoti Basha. Unë di që policia ka qenë në krye të detyrës, ka bërë detyrën e vetë. Kërkimi nga ana e Partisë Demokratike dhe opozitës për kryerjen e mitingut nuk ka pas në tërsinë e vetë element të dhunës, se s'kishte si ta kërkonte. Në këtë kuptim duhet të qëndronte atyre kërkimeve në lejen e... Jo, që marrë 4 orë leve, 2 orë argjoj. Pa diskutim, po për një, nuk ishte asë një problem që ti bëndë dhe 4 edhe 14 orë, nuk është ky problemi. Rëndësishme është që ti qëndronë të kërkimeve në... A duhet t'i këtë ministri Brendshëm, Fatmir Qafa? Atëherë, qëndrimi i kësaj majorance, i Partisë Socialiste dhe i qeverisë Partisë Socialiste ka qenë i prerë në këtë çështje. Për ne, i gjithë procesi i tymnajës ngritur në 10 ditëshin apo 2 javëshin e fundit, është një farsë e madhe, me prapavi të pastër politike për të cënuar mbylljen e procesit të çeljes negociatave me Bashkimin Evropian. Më fal, ta si jurist ja u them. Si jurist. Kemi rezultat. Si profesionist ja u them me përgjegjësi të plot. Kjo përgjegjësi më buron nga analiza që i kam bërë të gjitha fakteve juridike të paraqitura. Kemi konkluzion nga dini. Kemi faktin, un jam në gjendje që ta shmoj faktin. Të dhënat që dolën nga audiopërgjimi janë të plota, dhe thanë ky është materiali. Dhe unë, si profesionisti së drejtës, duke analizuar këtë material, çmoj që nuk ka fakt juridik penal. Jo, duke lë... a është, do dhëmë, originali dhe a është zëri fëmë... është sekundare, për mua... I agron gjafat, apo jo, kjo është... Zoti Qafo... 1 milion dolar, kjo është... Dua të sqaroj opinionin publik që i mirë apo i keq video regjistrimi apo audio regjistrimi, i zoti Gjafaj apo jo zëri ti jo, në komunikim, nuk ka çështje penale, nuk ka fakt juridik penal. Po t'i shikoni tërë elementet, nuk është gjithë tjetër vetë se një tentativë, gati 6 mujorëshe, që janë qepur, si shtot populli me buk në trajës, dhe nuk ja ka ndalë të realizojnë një blerje të stimuluar. Po jo nga organet e rendi, si që ndodë rëndon dhe ka një liqë të posaqëm për realizimin e blerjeve të stimuluara dhe inkriminimin e grupeve të caktuara kriminale, por nga gazetarët e përfaqësues të Partisë Demokratike.
Ashtu si kurse kam thënë, unë barë smali për më shumë se 6 muaj dhe poli 1.000. Dhe ky mi, i vogël fare, u linë ditën e samitit të Sofjes për të bërë goditjen skupin e madhë, edhe atë që këto e thonin breaking news, dhe në gjithë celularët e gjithë europarlamentarëve, shkoj mesazhi ditën e samitit të Sofjes që në Shqipëri po bëhet nami, këtu ka ministrat të brëndshëm vetëm ti inkriminuar, prandaj në asnjë mënyrë nuk duhet që lë negociatat, edhe pjesën tjetër jemi në dieni të gjithë se si ka shkuar. Ani, ku qëndron modernizimi i liderit atëre të PD-s, se thatë një lider modern, si Zoti Basha? Janë dy momente të ndara. Se Zoti Basha sa i një ju, nuk e një faskush. Nga njërë anë thatë që ju bëri thirrje protestuese. Ju bëri thirrje, pra janë dy momente të ndryshme. Ajo e ndalimit të precipitimit të militantëve në protestë nga njërë anë dhe tërë procesi i stisur i kësaj gjëje. Ka një pyetje, profesor? Mund të pyes se do të thotë keni faktuar këtë që thatë që në këto SMS ose video që ju dërguan çohësin edhe fjalët ndërprisni këto marrëdhëniet mos e fusni Shqipërinë, e keni të faktuar apo e keni supozim? Thelbi i gjithë kësaj veprimtarie, i gjithë këtij procesi jo nga thate, anë... Jo thatë në mënyrë direkte këtë gjë, që bashkë me këto video të shohin edhe janë shuar, duhet të hyjë. Janë shuar jo, si jo, kjo që thoni juve është konkluzion logjik. Po është tjetër, si në rrasë e thodja cilë e Shqipnia, si mëse fosë në Shqipnia. Si toj fjallit e Kryeministrit Rama në mbledhjen e grupi, aha, që janë jan, kontaktuar dhe janë shprehur si breaking news. Po jo, në faqen e zyrtarit BE-s është edhe video, është edhe fjalës. Zoti Boçi, te protesta, në fakt duhet të thënë prit vërtetës, larg asaj se ka diskutime edhe në Facebook, në portale që pse media merret me protestën. Por ne do merremi me ju se na ndodh pasaj e njëjta gjë dhe si me Ramën që do jeni mbështetës. Se media merret me protestën, po se ne me protestën po merremi dhe jemi media dhe është pozitive. Po themin që protesta ishte një flak më e zbesë se sa protestat e tjera. Jo, lam të kundërshtoj si jo? Totalisht. Ja si jo ta jap argumentin si jo, sepse s'po ma lejon. Kur janë pak persona si fjalë. Nuk e kemi tash me fjalë të shkurtra, e kemi me argument. Dhe mbi jon do ndërtoj argumentin, sepse në ndryshim nga protestat e tjera, po? Unë nuk jam nga ato që bëj debate minus 100 plus 100 pjesëmarrje, por unë nisem, po jo fare sepse ju të gjitha jo profesor, fare sepse e kam gjuar në opinion dhe i parapriva kësaj gjëje që mund të jetë pjesë e debatit se ka gjëra themelore që duhet debatojmë. Sepse jo, këtë herë nuk ka debat aty, se ishte aq pak sa kishte për krahasimet. Jo fare, s'është fare vërtet kjo. Sepse dhe krahasimet ju çuditërisht i bëni vetëm me PD-n, thashë edhe herën pushim, po me ish opozitën mund ta bëni sa mlidhe dhe sa mledhim ne. Dhe kjo është çështje besueshmërie. Dhe është çështje çfarë? Jo fare, s'është vërtet. Nisësh nga 21 janari apo nga, domethënë, perceptime të tjera të gabuara? Sepse në opozitë po flas edhe unë, në opozitë në qofë se ka protesta të mdhaje që janë bërë, i ka bërë Partia Demokratike dhe kjo është e pamohushme fare. Jo, ju thatë që do jetë me mavja. Jo, dhe ju pikën e krasimit. Por nuk që po thatë do jetë me mavja. Nësë ndalemi këtu se mduke se po humë në basim qëllimisht thelbin. Edhe mu nuk më përqenë kjo gjë. Pra dhe krasimet ju i bënim me protestat e mdhaje të PD-s, unë thash vendosa mënyrën e perceptimit që bënë ju krasimin. Dhe kjo është pjesa asaj që po PD-ja bën protesta fuqishme dhe unë thash që kjo ishte më eksklamative, më thirrëse se protestat e tjera. Pse? Sepse edhe konfiguracioni i ndërtimit, formën e mashinit, mesazheve që përcolli, të vërtetës që instaloi, kërkoi ta instaloi dhe instaloi, dhe të akteve të protestës që konfiguroi dhe realizoi. Thash, u shpreh një mledh, zemërim masiv qytetar. Sepse ju niseni sigur protestues janë vetëm ato që janë shesh. Jo, janë njerëzit për te atyre që janë në shesh. Janë njerëzit që janë për te kartë. Që ajo, një minutë. Dhe ajo që është frym, është frym. Ajo që përcillet brenda një proteste, është fryma jo vetëm e atyre që kanë dalë në shesh,
por dhe atyre që janë për te i shesheve dhe për cilën zemërimin e tyre. Tani të pashë aty, të ndoqa që ishe të pjesa e ministrin e kjo ishte përgjigja për çështjen e protestës, sepse thatë që jo protesta, protesta, thash ishte më thirrse, ju vete evidentuat, i dhatë edhe pamjet, madje ndërfutët dhe pyetjen për veprimin e liderit të opozitës, sepse situata mund precipitonte, mund të avetosh në gjatë devit. Ju e lajmëruat zotin Basha që jemi? Jo, fare, s'ka pas lajmërim, zoti Basha ishte në agendën e tij lëvizëse, në qofë se ju e keni ndjekur, ka shkuar derë tek godina e universitetit dhe është këthyër në një ecje normale dhe pjesa e konfigurimit... Aty kanë detyrim makinat, pjesa e konfigurimit... Pjesa e konfigurimit marshuz, se takimit me njerëzit... Po jo, a i sa pasër të shkojmë një sheshës në vej? Mosin detaje lanë, sepse këputëm i nga fejtë. Po ta njësë, mund themi ne pse ecët dy hapa dhe pse u rrutulluat kapit... Po Luqin, sa do shkojmë sheshës në vej, pse nuk shumë? Një protest... Një protest, po pra, ishim ke sheshi Skënderbeke Ministria, ishim ne ke sheshi Skënderbeke. Sheshi Skënderbeke Shandejnë, po mirë, mirë, është ke Ministria, sepse mënyra si është konfiguru, sheshi ju e dini shumë mirë, dhe indicia ishte ke Ministria dhe nisja u bën nga sheshi Skënderbeke dhe këthimi ishte aty si pik nisje, thash, ishte modalitet i ndërtuar. Tani në qo se do pytje për mënyrën e përgjigje, për mënyrën se si agravoj situata, si u managjua, dhe... Se u agravua situata? Qëfar ndonë? Se u agravua. Se ju ishit aty? Se sigurisht pati provokime nga pjesa e trupës policore. U ishit aty? Pavarësisht deklaratave ishte sjellja korrekte. Fakt si pat sepse duhet isha aty që t'i shije dhe t'i përjetoje. Të protestoje me ty? Jo, goditja, në fakt, jo. Tragoje për goditje e gazetarit. Jo për mua, jo. Jo. Për kolegun tënd, ju si media, ju si, më thënë, si gazetar në tërsi, sepse të thuash që s'pati provokim dhe të harrosh që është goditur një gazetar, për mua kjo është pastaj, më thënë, nuk e di, është shqetësim, edhe për mua është shqetësim, goxha. Sepse provokim që dali një i gjakosur dhe që është gazetar, se që lojë, pati dhe goditjen ati qytetarit, pati dhe fyrje dhe sharje që nuk mërë, kushe goditi zotin Kasmi, zotin Kasmi, si pas zotit drejtorit policis, nuk e qante shkopi i gomës, pavarësisht se vetë nuk e kishe provuar. Por u godit nga polici, si që dhanë edhe kamera. U godit sepse u identifikua që ishte ai, sepse policët normalë kanë edhe ato pjesën e subjektivitetit. Lutëm regjia pjesën e gazetarit... Po, ta mbaroj unë dhe regjia mund të japim ku doj pjesën e gazetarit, ndërsa dhe argumentat e tjerë ishte dhe në momentet kur protestuesit shkëputen në gardhin dhe kërkuan që të shtyjnë policin dhe në pas aty goditjet kanë qenë intensive ndaj protestuesve, pavarësisht duhet dini shumë mirë dhe kjo u shfaq, ishte një gardhi forumit rinor që ruante atë mos përplasjen rolin e jastikut që mos kishte shumë konfrontim me policin dhe askush nuk e evidentoj dhe nuk e përsoni një fakt tjilë dhe ishte një organizim për të pasur zili, sepse në rast të precipitimit situatës, situata mund dite shumë kolaj nga duart, mjafton edhe një element, kur ne që ishim aty i kërkonim që turma mos nxitesh, dhe drejtuesi kryesor i trupës, se po dalim detaje që nuk ja vlen, thoshte qytetarë largonin, qytetarët të irrituar në kulm, dhe mënyra sjelljes tyre ishte shumë dhe tepër provokuese. U kërkua një akdhune, sigurisht unë mendoj që policia, ose politika, goditja e njerëzve ishte provokim, goditja e gazetarit ishte provokim, dhe sigurisht edhe mënyra e sjelljes trupës policore, agravimit situatës. Ja, ky është momenti që kërkuar zonë. Po, ja, pse është, më thëmë, pse është dilematike kjo gjë dhe pse nuk është provokim gjakosja e gazetarit në këtë rast e zotit Kasmi, ose fakti që i ratë fikët një qytetarit tjetër, ose goditjet që morën qytetarët e tjerë, ja dhe ikja e ti, i shoqëruar nga zoti Strazimiri, dhe mund themi që janë disa akte provokuese, përderisa vërtetohen pse duhet ta ngrejmë më si pikpyetje. A kishte interes policia në këtë rast provokonte turmën? Sigurisht ka pasur orientimet, udhëzimet e veta. Unë shoh që në Shqipëri gjithçka ndikohet nga politika. Vetë jam habitur me atë organizim policesk, duhet thënë që ishte një lloj paniku që zoti Shameti e përcolli në formën e një qetësie që gjithë këta ishin tek lideri global, i cili do flisë për arritjet ke babdut karbunare në berat dhe kishte pas më shumë njerës. Por ajo që kam parë unë dhe që kam përjetuar, ishte dhe mos lejimi i kalimtarve, vendosja e shiritve në rrugët e qarkullimit të Tiranës pas një arsye. Nuk mund ndalohet, është
absurde. Vetëm në Shqipëri ndodh kjo, vetëm situata të jashtëzakonshme dhe pengesa e lëvizjes së lirë e këmbësorëve, jo e makinave, e këmbësorëve, ishte absurde, e kanë përjetuar vetë dhe policët mundoheshin si e si të irritonin njerëzit që do shkonin në protestë dhe njerëzit që kishin protestë. Jo sigurisht po. Më shumë interes me zi po e pres analizën tuaj për protestën. Qëfar ishte protestën? Dhe qëfar sodhje? Si do nga ndi nga gjop në ato motive dhe mundës më u zjop një motiv që nuk të motivon, a? Me një fjallë dhe ajo, po gjithë se vjen puna ki siferat, pëse më tepër, pëse më pak njerësit nuk motivon. Këtu ke juve kanë thënë të gjë që revolucioni ose lëvizit nuk vinë as nga tërune, as nga zëmëra, po vinë nga stomaku, do thot në të gjë. Tek e Xhafës, mua më duket të tu ka një lloj keq kuptimi që në fillim. Xhafa duke ditë atë ambientin shqiptar, se ne nuk jemi as Amerikë, nuk jemi as Kanada, as në vend tjetër, nuk duhet saktuar në atë vend, me qenë se dije që do kapej kjo pikë dhe një farë momenti do godite. Ky ka qenë gabimi fillestar. Por, basur të saktua, mund të thëmë që është në punë si më i mirë i asaj i tufës letrave që ka Rama. Do thëtë në krasim më ta të tjerët, më të financierë mësus shkolle... Je, unë po e njëjë, do më thëmë, po edhe me vëmëndje... Ne jemi në sinkron. Ne jemi miqë, sigur të kemi mendimet të... Të kundër, ta mësë mundat nga futës në... Nuk e di pse Landi e ka këtë gjë. Sepse profesori nuk tha në gjë nga ato që unë kam shprehur, ishte në sinkron për çështjen e arsimit, për çështjen e shëndetësis, ishte në sinkron këto. Unë mendoj këtë gjë që motive tek neve ka sa të duhe, të cilët janë me të vërtet ato që të motivojnë. Bajnë mëndat herë ka qenë koha që filloj të shtohët kjo... pjesëmarjen me tingjet e PD-s, ishte pak nejësia me ato elektrikun, me taksat, me gjerët... Po kishe i masivitet? Kishe masivitet që stojt ditë në ditë. Atere nuk e di pastaj pëse një moment saktuar doli Fufi, Fufi e thamë ka thënë Tom Doshi, Tom Doshi ka thënë Berisha, ndek te u bëj gjë, e doli gjithë për tesa përfundoj me ta ikë. Me ta ikë nuk është motiv edhe nuk e nëzirë njeriun që të protestoj. Ajo e karentit, rritje e taksave, edhe nëzirë. Do dhe ato qështë ekonomike dhe sociale? Që në atë moment, unë e kanë thënë këtë që PD-ja e humbi lojnë. E humbi lojnë, e humbi nga PD-ja, për mua ka një gjithë të këtil, ka instrumentist të klasë parë, së mund tjetë edhe miku im, Luciana, edhe shumë të tjerë, edhe Alibea, edhe Bilik Bashi dhe të tjerët. Je da kur përmësoj që këto vlera PD-ja nuk i nëzirë më shumë në pa? Bile për kundër asë si kur i më njanon. Unë shikoj e këte herë dy flatrat e PD-s, ishë në Paloka dhe Salijani. Po ku të shtove dhe këtë pasaj? Paloka dhe Salijani për mua, unë nuk dalë kur që të mështes Palokën dhe Salijani. Këtu ka një 100 motive që mund të dilet. E dini që jeni... të vetëmi, i vetëmi shtetë në botë që nuk ka kushtetuta, do thëtë momentin që ti ke hekë gardianën e kushtetutës, atë që të vesh të ngresh një qëshë kushtetuse, në të moment ti nuk ke kushtetut, ti nuk ke drejt për dorës kushtetutën për punë të tuaj. Gjukata kushtetutës të nuk të funksionon. Gjukata lartë ka dalë nga loja, disa gjukata të tjera në qytetë? Ty do të fillojnë akoma nivellet e apelit dhe gjukatat e tjera, e ty do të kryot një vakum juridik i të mërësën. Ti ke në këto momente ke një rritje të të mërësme të tatimeve, taksave, vënd kretarë të bashkive, vë qeveria, vënd të tjera, do të ti ke një ullje drastike të nivellit të jetës. Atërë më thuj një gja, ka një popull në botë që një treta e ti ka hikur, dhe
më tepër se gjysma mundohet që të hiqë. Nuk e di, e dëgjohet atë të Altin Goçve ato cifrat që ishin, do thot ne si vjet jemi diku ke 600,000 e kësaj të njerëzve që do bëjnë lotarinë amerikane. Atëherë do thot se parashikimi që OKB-ja, Banka Botënore, nuk e di, që ne gjelim me 800,000 vet. E po kjo është katastrofë, është një komp i cili jetoi me 1,000 vjet, me 10,000 vjet do thotë që në neolit, edhe fillon e të zhduke, do thotë zhduke një kombit, si zhduke një hëllësie. Në këtë gjë, këto janë motivet, këto janë motivet të cilat janë të të mërshme, unë do thotë si historian, unë shikoje të një qikë edhe jo vetëm të sotme në të djesmen, po shohet nesër me në, edhe është sikur plas një hëllësi. Nuk kam më kom shqiptar. Edhe Zuluja do thot jam nga Zululandi, shqiptarin nuk do ketë të drejt do thot nga është. Pse? Neve kutin e Pandorës e kemi hapër brapsht. Kutia Pandorës, kur hapë dollën, smundet dollën, uria dollën, lufta dolli vlavrase, po ajo që ngellin fund ishte shpresa. Tek neve e para që ka dalë shpresa. Të shqip pritat që dalin këto uria dhe vlavrase. Tani jo, një ndërhyrje, sepse, po, falemderit për atë vlerësimin që e vlerësori, por për... Ja, vetëm shkurt, lutem, Luci. Etik, se në përmendja, jo, përmendja e emrave, pak në grup, ne jemi grup solid se cili ka historinë vlerën e vetë edhe në të rast, nuk, diferencat janë në të karakterit pak sa subjektiv edhe. Se cili ka atë vlerë që duhet evidentu, po profesor, po se cili ka vlerën që evidenton në i moment x caktuar, prandaj edhe unë doja që mos lindëshin keq kuptime nga gjërat të dha. Salianin që kam kap keq, po që kur kam lexuar dhe së mësë dhe veta, unë nuk duhet të ashon në sy edhe. Po. Shiko, përsaj për këtë që është protestave, duhet të shikojmë pak edhe në retrospektiv, po edhe kontekstin ku jetojmë, jo vetëm shqiptar, po edhe europian. E vërtet është që protesta opozitës unë e shikoj pak në dy plane. Së pari, kauzat a ishin drejta. Mendoj se gjithë të bijem dhe akord, ndoshta zotëria që përvajtëson qeverisjen, me siguri që jo, po në tërsi, bijem dhe akord që kauzat ishin të drejta, edhe opozita bërë shumë mirë që e thirri popullin në rrugë për demonstruar për drejtat e veta. Edhe në përmjet kësaj, sigurisht opozita për momentin duket sigur nuk ka marrë atë përfitimin maksimal për drejtimin e Zotit Gjafaj, por duhet të shikojmë edhe taktikën nga pikpamja politike. Opozita me këtë protest rrit ndërgjegjësimin publik për çështjen, gjithashtu edhe... Një vë motivoj protesta? Shiko, ka një problem motivi, ka një bjerje në tërsi të besimit publikut të politika, e vedhëm në Shqipëri, po dhe në vendet me demokracit konsoliduar në Europë. Po, ka alternativë, s'ka shpres? Ka një bjerje të besimit publikut të politika, nuk është një da situatë. Se than do largojmë Gjafën, do largojmë Ramën, dhe u pëprisja. Njërëzit... Nga kjo gjë dole. Me Në besimi publiku tek Cipra si ka shkuar në 36%. Mendon që kanë më tepër partit tek neve se 36%, realistë, do thot në populisht. Jo, nuk mendoj, por protestën për çështën e numrave do thoja këtë, që du ta shikojmë në sy objektiv. Protestat e thirrë opozita është partë, është pjesë, është parti politike. Partia Demokratike është parti politike dhe gjatë, po të shikojmë historikën e protestave në Shqipëri, nuk kemi pas përveç protestave gjatë revolucionit demokratik që ndodhi kur përmbys regjimi komunist, ne nuk kemi pas pjesëmarrje popullore, dhe më thënë që popullit të dali, kur kemi pasur... Piramidat doli një popullu... Nuk më themi që shiko, a ishte më shumë... është e diskutush, ma jo në gjykimin tim ishte më shumë karakterin e një levizje revolucionarë... Ti ke dojë një spontane, armët kimike... Se sa një protest popullore... Po doli popullin rru... Dhe detyroj qeveri, në? Detyroj qeveri... Në tërësi, po të shikosh historiku, nuk partit politike, ku kanë organizuar protesta, partit politike, pra si opozita në tërësi, gjithmonë opozita, nuk kemi pas një vërshim, numrat janë po ata, me pa diskutim... Altin, se po kalujem një histori... Qëfar duhet kështë bërë më mirë për dhe në këtë protestë, ose protestët, qëfar? Shiko, qështje e protestës nuk është thjeshtë qështje e momentit. Kërkon që opozita të përgatit situatën në vijimësi.
Edhe këtu duhet të dalë, po pra, këtu duhet të dalë edhe pjesa e dytë, pra të kufizimit dhe opozitës. Pse? Po bën shumë mirë, në gjykimin tim po bën shumë mirë rolin opozitës, pra për ta akuzuar kundërshtarin, për t'i nxjerrë të palarat në shesh kundërshtarit, pra po bën rolin denoncues shumë mirë, po tek përshfaqja dhe elaborimi alternativës në gjykimin tim është pak e ngadalt dhe edhe kjo. A ishte drejt veprimi i Bashës për të tërhequr turmën që po përleshe me policinë? Po, në gjykimin tim ishte shumë i drejtë dhe tregoi një diferencë me kundërshtarin e vet politik. Se Rama ku e ka nxitur turmën? Po Rama e la vetëm turmën në sinjanar, kështu që jo vetëm e la vetëm. Basha shkoi me turmën. I priu turmës momentin që ai pa që situata po dilli jashtë kontrolli, ndërhyrë dhe në gjykimin tim e bëri shumë mirë sepse edhe një shkurtër aty. Dhuna, jo më fal, ta mbaroj. Po? Dhuna nuk ka zgjidhur asnjëherë gjë dhe edhe 98-ën demonstruesit hyn, bastisën kryeministrin, shtetin është në letra, është koncept abstrakt, nuk është koncept fizik që ti merr godinat edhe morë pushtetin, kështu që mendoj që veprimi i Zotit Basha tregoi që një pjesë europiane, një lider demokratëve, të strukturave madje të Partisë Demokratike thoshin që pse si la Basha ata. Jo, unë nuk jam dakord, siç e thash, nuk jam me këtë alternativën e okupimit të institucioneve, nuk zgjon asgjë kundi. Absolutisht, opozita duhet të ndërtojë alternativën e saj, duhet të fitojë besimin e publikut, edhe nëpërmjet afrimit të figurave të reja, të figurave që kanë impakt në publik, edhe nëpërmjet një revolucionarizimi të brendshëm të saj. Mendoj që Partia Demokratike ka një përgjegjësi të madhe në situatën ku ndodhet vendi. Është vetëm që ka shansin për ta tejkaluar këtë situatë duke ndrejshur edhe vetveten. Zoti Shameti, jemi në një pikë që duhet thënë për ju të vërtetës që shumë gjëra nuk po i shkon mirë qeverisë, edhe pse protesta, po themi, nuk ishte më e mira. Keni frikë se kjo protestë që ju duket e vogël e krahasoni me atë grumbullimin që është më skandaloz ajo që bëni ju me ato rreshtet atje në Berat dhe me ata që i çoni ti ulu ti çoni. Në lidhje me pyetjen tuaj do të citoja sërish kryeministrin Rama, që në të gjitha takimet e grupit parlamentar nga ka të rrëshur vëmëndje. Do të citojni dhe i këshu dhe Rama. Nga ka të rrëshur vëmëndje, më falë, nuk që unë nuk do të gjerë në shumë vëmëndje, po këto citimi dhe Ramës. Citimi është kyqë, e keqja na vjen vetëm nga vetja. Ne pushtetin e umbasin vetëm nga vetja jonë dhe jonë nga reagimi opozitës. Shu që sa i takon konfliktit të punit, kauzës së ngritur nga Partia Demokratike dhe opozita në përgjithsi, unë ju siguroj që nuk ka pasur një gjë të plot, një gjë solide për cilën të protestoje, jo se është ndaluar, sepse kjo është e bukura e demokracisë, që gjithë se cili të ushtroj të drejtën e vetë për të protestuar. Por, besoj të gjithë jemi ndjeni që ka pasur president Amerikan, që ka pasur vllajën të dënuar për vepër penale, biles ka ushtruar dhe të drejtën e faljes, dhe nuk ka pasur asnjë problem, sepse nuk jemi në sistemin e biografive. Kështu që unë e kundërshtoj profesorin për atë që tha që nëse do të isha në vend të tij nuk do ta kisha pranuar një detyrë të tillë. Unë gëzoj respektin më të lartë si profesional, si personal për zotin Xhafa dhe e mbështet dhe jam shumë dakord me profesorin në lidhje me performancën e treguar për këto muaj që ai ka drejtuar Ministrinë e Brendshme. Dhe për gjithë sistemin dhe për gjithë reformën për pastrimin e strukturave të policisë nga ana tjetër. Po profesor Çik, mendimi im ishte ky që në rast se do ishte në një vend normal si Amerika, e diu, ne të Kennedy, dihet në Francë do tjerat që kanë qenë, është shumë normale që ta marrë. Po në Shqipëni dihet që do keq përdoret, do thotë ne jemi Ballkan. Nuk jemi një vend. Jam shumë dakord, por unë dua të siguroj opinionin publik për një fakt juridik që në krye të herës nuk ka pasur asnjë kërkesë nga organet ligjvënëse italiane, qoftë për ekstradimin e vllajt ministrit të Brendshëm, qoftë për njohjen se dy janë mënyrat ligjore që parashikon ligji. Ekstradimi, kërkesë për ekstradim ose për kërkesë për njohjen e vendimit të gjykatës së huaj. Në shtetin, në Republikën e Shqipërisë, nuk ka pas asnjë kufizim ligjor për zotin Agron Xhafaj.
dhe vendimi i tij për të dorëzuar autoriteteve italiane ka qenë një nisë, një disponim i veti personal që është për të vlerësuar. Dhe në asnjë mënyrë nuk mund të bëj pjesë kurse si pozitën dhe rolin e Zotit Gjafa si Ministri i Brendshëm. Si ka do thotë, tu ka një gjë që është de jure dhe de facto, a? De jure a ju ka plësisht të drejt që tjetë me këtë gjë, nuk mund njësët njëri u kur nga biografi dhe nga këto. Djali Mehmetit që Mehmetit nuk bëhet për njëri i but, për mua është një nga njerësit më të mirë që është në Shqipni, e s'ka duhe farë me tjate, në do thotë, unë kam një respekt, jashtëzakonisht për atë dëshmi. Bashkim. Jo, të shtojmë argumenta, sepse... Ja ta mbaroj, profesor. Falë. Po, profesor. Për atë tjetërën, do thotë, unë para po ju them edhe i herë tjetër, nuk është nga ana juridike ju keni drejt, po de facto dije që në Shqipni do vinte një ditë e këtillë dhe do ta kapte ta bënte. Në këtë kam qenë, në këtë emision kam qenë në Kelandi dhe kam thënë të gjë që shikoni se ka edhe një dramë morale në këtë mes që ky njeri çon vllana vet 7 vjet në burg apo jo, ja, ë? Për sa i përket asaj që u that për partitë fitojnë, nuk fitojnë, tek neve nuk ka parti që fitojnë, po ka parti që humbasin. Atëre jo, përshtuar argumentin për çështjen juridike, sepse akuza ju e çoni vetëm tek pika finale dhe tek fakti i ekstradimit dhe jo tek fakti juridik i moszbatimit të një prej ligjeve kryesore që është miratuar në 2010 si që është ligji antimafia. Dhe për çështjen e ekstradimit në rastin e ekzistencës dënimeve të rënda penale për njerëz të caktuar në Shqipëri, mos harroni hapni raportet e policisë, le t'i hapi dhe gazetari këtu dhe të shohim sa janë kapur, janë arrestuar vetëm në Elbasan t'ia punë ja 5 raste, duke përfshirë edhe njerëz që kanë qenë afër njerëzve që ish deputete etj. Janë arrestuar dhe janë deportuar në Itali për të vuajtur atje dënimin. Kështu që këtu raporti juridik në letra dhe raporti faktik i mënyrës si duhet veproj policia ka diferencë shumë të madhe. Ndërsa relativizimi i faktit i sjellës pjesë nga historia që vllai i Clintonit apo dikush tjetër ka qenë i dënuar për një vepër penale, unë nuk e di veprën penale, por ama sot jemi në pikën dhe kulmin e debatit politik në Shqipëri që ka të bëjë me trafikun ndërkombëtar të drogës dhe i vllai sot i ministrit Brendshëm është i akuzuar për një gjë të tillë dhe këtu kjo çështje prevalon mbi atë çështjen e shembujve të marrë dhe të sjellë media për ta relativizuar, sepse dhe Partia Demokratike nuk e ka të re çështjen e akuzës. Akuza është 5 vjeçare, ka pasur skandimet e veta e vërteta, sepse në çdo rast kryeministri Rama që ju e citoni shpesh ka thënë mashtrimet më ndaja, ka gënyer për avionet e drogës, ishin për mushkonjat, ka gënyer për mjetet e ish ministrit Brendshëm dhe i ka refuzuar, ka gënyer për parcelat e kanabisit dhe ka thënë to janë të çmendur dhe i ka ndale kundërta dhe në vazhdimsi ka gënyer dhe ka gënyer. Dhe kjo është e vërteta. Dhe çështja e ekzistencës në një dramë familjare, unë jam dakord me këtë pjesë, por çështja nuk duhet impostuar familjarisht. Sepse që janë politikë ka dhe ato kusuret familjare, themi ne, për mendja, gjërat. Çështja është tërësisht politike dhe nuk ka të bëjë me mënyrë personale. Po nuk ka dal tani. Se ai ishi dakord. Po shumë mirë, nuk ka dal tani. Hajde i referohemi deklaratës. Si jo, nuk ka dal tani. Prisë ka 24 tetorësh për përgjigje pra. Ta them un. Jo, jo, nuk ka dal tani çështja e të vllaj, sepse është përmendur disa herë, është përmendur që në momentin që zoti Gjafa i është emëruar ministri i Brendshëm dhe ka pasur debat dhe ka pasur dhe fjalim të zoti Gjafa në parlament për këtë çështje. Para daljes së këtyre gjërave. Dhe video ishte akti final i zbulimit vërtetës në mënyrë themi të progresuar, sepse në fillim fare, po e lejmë atë breaking news e ka thënë Rama, hajtë beso Ramën tani, ti ke qef ta citosh e ti referohesh Ramës tashi, po nuk do thot që ne ti referohemi Ramës për të vërteta, se nuk posedon vërtetën në Rama. Dhe nuk ka qenë në pjesë e zbulesës se ishte një zbulesë papritur. Jo, jo, u skandua informacioni, u dhan argumentat e mosveprimit të zotit Gjafaj në raport me ligjin antimafia. Fakti parë ka qenë dënimi i gjykatës së kasacionit i deklamuar në parlament nga zoti Gjafaj, nuk të ndërprej fare zoti Shameti, kështu që të lutem
më linë edhe mua kornë e duar. Jo, a ishte urtë tani, mos më pasma, bëja të kështë. Po, unë urtë po rije kam gjuar me vëmëndje, të ashtë. Ti e shmi mirë, po i urtë duke. Jam ka që urtë, po në raport në Zotin Shamedi jam të kornë. Je i mirë, po në i urtë duke. Po, dakor, pra, në të rast, po të po tregojmë i urtë dhe po jap... Relativist. Relativist, po. Po jap argumentat e mija. Dhe në pas ishte zbulesa mos veprimit, ndërhyrja në kodin e procedurës penale për çështjen e ekstradimit, dhe në momentin kur Partia Demokratike nuk ka qenë fare pjesë e komisioneve, pjesë e debateve, dhe e gjitha kjo finalizoi me atë përgjim që këtu pastaj fillon ai debati dhe fillojnë edhe personalizimet dhe gjërat e tjera. Çështja e përgjimit nuk duhet trajtuar si përgjim i një personi që doli nga Partia Demokratike, është investigim gazetaresk. Në mes është Jetmir Oldashi, qëllimisht nuk përmendet. Edhe sot në opinionet, edhe në debatet politike shmanget dhe përmendet vetëm dëshmitari X. Dhe kjo është tërsisht e qëllimshme, unë po e them për të kërkuar përmendjen dhe përmendja ime nuk është individuale. Se e vuti X kërë i ishte, është ishte dhe me dy emra bilo. Dëshmitari doni pastaj sepse Edipse, jo, Edipse u deklamua dëshmitari, se i filluan kërcënime, se e morën vesh që ishte ai dhe mbrojtja e tij ishte sigurisht shfaqja e tij. Në këtë rast, patjetër shfaqja ishte element të mbrojtje ndaj gjithë atyre kërcënimeve që mund t'i vishin. Dhe nëse ndjek dinamikën, ne jemi shumë qartë dhe ishte investigim gazetaresk. Dhe nëse i referohemi rasteve të presidentëve, atëherë hajtë se po t'japu një rast, rastin e Doriqës Nixonit nga një investigim gazetaresk me qëse doni me president amerikan për çështjen Vietnamare të luftës në Vietnam, për çështjen Watergate ishte... Po mirë pra, dakor, po s'ka rëndësi, është investigim. Unë nisem nga termat themelor, nga parimet themelore, s'po i hyjë çështjes, në thel, se ju e çoni, kur keni interes e krahasoni edhe me presidentin amerikan, dhe atë francez, edhe i gjeni rastet. Ndërsa, pjesa tjetër që është përdor kjo dhe Partia Demokratike është investuar për mos hapjen e negociatave, kjo është domethënë infantilizëm totalisht logjik, sepse nuk do thoja politik, se është populizëm politik, është përdorim me qëllime të caktuara populiste. Jo më është e kundërta. Ajo protesta që ju anatemoni, ajo dëshmoi që qytetarët janë evropian dhe e meritojmë ne atë hapjen dhe çeljen e negociatave, sepse ishte mënyrë më se qytetare. Po mi do të thotë që kishim më veshje që vetëm këtë ditë, vetëm këtë kohë Marrveshja Partia Socialiste ka treguar veten e vet ku do antarësimi në NATO. Nuk e kuptoj, nuk e kuptoj. Në atë të NATO se un kam qenë prezident. Po i lem atë marrin. Ishte gjithë ajo histori me 26 viktima. Osha me i bashkoi vota të kemi rastin e Griseldës apo atë çfarë kemi fitë të përfitimit të vet politikë. Shaveti në dëm të përfitimit të politikë. Në rastin e Griseldës do apo rastin e çfarë Partinë Demokratike për hyrjen e Shqipërisë në NATO. Këto nga këto tre e kanë janë ende në kohë për ta treguar veten. Dëgjoj se kam qenë të bashkuar me ne. Të jemi një trup. Dëgjoj se harrojmë Balder, të harrojmë komentet për që i morën fëmin. Harrove Griseldën që i shkruajtë breaking news, jo breaking news, por doli zonja Fajon. Janë ende në kohë, të vinë në koalicionet parlamentare, ma referoj, të vinë në kuvend, se doli me deklaratë në saj të gënjeshtër që këto i instaluan. E mban mend marrjen e statusit, po jo, po ma aprovo, sepse zoti Shameti ndoshta nuk, jo për fajin e qi, nuk ka qenë, ata janë si ju, nuk ka qenë pjesë, njësoj jeni, njësoj. Këtyre zhvillimeve politike e lem të relativizimin. Po jo, njësoj në një, si o keqë. Unë jemi, po. Jo, jo, sjellja politike e Partisë Socialiste në opozitë, njësoj është me sjellën politike të PD-së në opozitë. Jo, fare, sepse, jo, pas mund të bësh barabartë dhe një njërë. Për qështje, të interesit kontarë, njësoj është. Kur vajti Basha në Bundestag dhe kërkoj hapjen e negociatave, Hapin negociata në anë tjetër, pikërisht ky. Ditën, po më ky është gjuha e Partisë Socialiste, domethënë. Po ditën e samitit në Sofje, vjen në video. Po nuk ka lidhje. Po kishte 3 muaj më. Po kishte 3 muaj që ishte. Si mendoni ju, a do të fshehim ca të vërteta ne se do të ndodhë ndonjë gjë? Ne pasojmë kurrë. Jo, po kjo është kushtet. Shikoj, pastaj kontare, kjo është antikontare. Sepse jo nuk mund përdoret një gjë e tillë. Jo, hapo me fierit. Po, qarku i fierit ishte spektakolar në marrin e statusit të kandidatës. Po, që kështë për të thërin të qëka që të... Votimi tre ligjeve, tre ligjeve mi distyra të kohën. Mi mirë, dhe akordë po. Po, profesor. Dhe hildhe e tezë konkret provokative.
Po sikur në këtë që do bëhet kjo ekspertisa, falë, ekspertisa që do bëhet, sikur vi përgjigja, kualiteti e s'ka që keq sa që nuk përcaktohet dot. Po atë e bëri kryeminist një herë. Atë e bëri kryeminist. Në momentin që e bëri kryeministri, ajo humbet besimin e interneti dhe kishte me cilësi shumë të lartë. Ajo e ka minuar besimin e publikut. Kemi dy gjëra. Në vijim të atyre, do të arrive tek ai mirakulli profesor. Dy gjëra në lidhje me konstatimet e zotit Boçi. Në rast të parë është çështja e integritetit personal dhe profesional të zotit Xhafa dhe insinuata që ka ndikuar direkt apo indirekt në pozitën procedurale të vllajt vet. Si profesionist, dua të sqaroj opinionin publik që sa kohë që nuk ka pasur një kërkesë formale nga autoritetet italiane, të cilat nuk mund të ndikohen nga retorika dhe problemet e brendshme të Republikës së Shqipërisë, nuk mund të vijeshin në lëvizje autoritetet procedurale shqiptare, sado që edhe online mund të ishin në DNA apo përmes njoftimeve nga Partia Demokratike apo nga kushdo tjetër. Pra, proceduralisht ta mbaroj, lumi ta mbaroj, Xhafa ta mbaroj, ta përfundoj. Pra, kjo është e para. Edhe efekti i veprimtarisë së ligjit antimafia kushtëzohet sërish nga nga mungesa e një fashikulli real nuk ka bëjë se s'po e traktojmë të realizuar nga përmes rrugës dhe bashkëpunimit me autoritetet e huaja. Kjo është ju që ka çështje procedurale, po çështja morale nuk ekziston. Sa i takon atit ekspertimit që kishte me rast profesorit, se un kam vërtet profesorin e kriminalistikës, kështu që kam një rit thelluara në këtë fushë. Që në krye të herës i qëndrova asaj që për mua nuk ka fakt juridik që të përbëj vepër penale. Gjithsesi, kjo do thotë që sido që dali akti ekspertimi, pra mund të dali që është e pamundur të realizohet ekspertimi, mund të dali konkluzioni që është apo nuk është zëri i zotit Xhafa. Po pse Rama ka thënë dali që është? Ta përfundoj. Mund të dali që ka ndërhyrje apo s'ka ndërhyrje, janë të gjitha pjesë e aktit të ekspertimit që pritet të përpilohet. Por për mua, rëndësia e cili do qoftë përgjigja në aktin e ekspertimit është sekondare, sepse nuk ka fabul, nuk ka fakt juridik që të përbëj vepër penale. Është bindse për një profesor? Gjithë se ju qepën ati, ka një problem. Me bukë në traj, për të ndjerë një fabul, nuk ka vepër penale, zorë nuk ka vepër penale. Po diskutojmë aspektin penal të çështjes, sepse penalisht ne sigurisht nuk e vërtetojmë dot, sepse është gjykata, provoria ajo që vërteton çështjen penalisht. Tu flasim për përgjegjësi politike. Si mund të çojmë popullin në revolucion dhe të përmbysin të qeverinë? Jo, flasim për përgjegjësi politike. A ka ministër kjo kauza protestës ka që thjeshtuar siç është paraqet? Është rezultat publik, rezultati i dytë ose i tretë, ndoshta më i rëndësishëm i shtetit shqiptar, i cili akuzohet nga opozita për favorizim të trafikut drogës. Dhe tu është problemi që a ka apo jo përgjegjësi politike, përgjegjësi penale, ne nuk po flasim përgjegjësi penale. Sepse është çështje që nuk është në tagrin ton. Në mënyrë kategorike, sepse ju that në çfarë do lloj rezultati që dalin në mënyrë kategorike nuk ka asnjë përgjegjësi politike dhe performanca dhe puna e zotit Xhafaj në muaj që ka lidhje me video përgjegjësi dhe performanca, nëse video përgjegjësi dhe performanca dhe përgjegjësia politike. Nuk mundet kurse si që zbatojmë. Po sepse unë e mora rastin dhe thash ai vllai i Clintonit kishte. Okej, kjo ndjes kemi ndërprer publicitar, kthemi sërish. Droga apo ishte për gjë tjetër? Se që ka dënuar dhe që ka liruar. Faleminderit, kemi në studio. Zoti Boçi, pyetje për ju. Në gjithë të histori që kemi dhe në këtë situatë, duke si kur ka një nëzitim, se nesër përsëri forumi rinor i Partisë Demokratike ka lajmëruar një protest, po të Ministria e Brendshme. Ju premtuat do largojmë Xhafën, do largojmë Ramën, nuk e arritët, tani vazhdojnë protesta, pastaj vazhdojnë, kalojnë ditë dhe do vijë ai kampionati botëror pastaj dhe mirë, dakord për këtë kampionatin botëror, por jo dakord për këtë pjesën, sepse ju gjithçka ja lini në dorë opozitës, opozita largon ministrin e brendshëm dhe pjesën tjetër. Po tani opozita e ka dalë për zot asaj punë. Një minutë, do t'i dalë. Një minutë sepse duhet të di arsye tim. Sigurisht kërkesa e opozitës, kauza e saj është
në perspektivë gjithmonë çdo protest e ka prapa të shkruar largimin e një qeverisje, sepse protesta është shprehje maksimale e revoltës qytetare dhe politike, të lutem shumë. Aktualizimi i protestave, si në rastin e koincidencës, qoftë me rastin Xhafaj, qoftë me rastet e tjera të rritjes taksave të elementeve ekonomik, të elementeve tjerë që përbëjnë jetën tonë, janë aktualizime të protestave caktuara që kanë skandimet e veta. Dhe në rastin konkret ne flasim për një terren të përgjegjshëm. Në rastin kur nuk kemi terren përgjegjshëm, e kemi të papërgjegjshëm, atëherë si është konkluzioni dhe konkludimi? Se nëse të pyesësh sot një qytetar thjesht që është e drejtë që ministri i Brendshëm ta ketë vllan trafikante në Shqipëri, lutem. Jo, jo, të lutem në Shqipëri. Ato nuk është e drejtë. A lejohet si janë ata që bëjnë mallin? A ka trafik influencë në Shqipëri që vllai im stimulohet për shkak të ekzistencës time? Po më dihet botërisht është ai Ballkani i vogël që tha profesori, ai fshati jon, katuni i madh që thot vet Rama, se ka rregullat e veta ky katuni jon si funksionon. Se e kam përmendë studio tjetër, ndoshta u bodhe eko, po Sarkozy si hapën çështjen vetëm se kërkoi informacion me avokatin e tij, zoti Shameti, se doni shemboj europian, të merrte informacion për çështjen Betancourt që ishte përmenë emri ti dhe i thamë trafik influence sepse ti shfrytëzon postin tënd si president. Zoti Boçi. Dorsa zoti Rama. Ata janë këshin dyerë një minutë, një minutë. Zoti Rama ka të drejtën të bëjë edhe verifikimin e audio përgjimit, del nuk është i vërtet. Kush është ky zoti Rama? Kush po se don vërtet? Jo, do presim drejtësinë. Po jo më trysnon ai, trysnon dhe orienton. Trysnon. Siç bëri me rastin e fundit. Zoti Boçi, kam një pyetje. Ata janë këshin dyerë të mirët? Tani ne po flasim për raste dhe akte të kryera. Jo, nëse ka 100 dhe unit mirë. Po ja pra tash. Do i thënë profesorit. Tash ti do përgjigjen po jo. Po po. Ne po marrim shqyrtim duhet aktet e mira dhe aktet e këqija dhe aktet skandaloze. Ne po marrim shqyrtim aktet skandaloze. Nuk ka paragjykime në këtë rast. Ne po paragjykojmë, ne po verifikojmë aktet dhe akti është simbioza e krimit me qeverisjen. Një ish ministri. A jeni të përgatitur për të ardhur në Shqipëri? Nga adresia italiane. Zoti Boçi. A jeni të përgatitur për të ardhur në Shqipëri? Trafik influence. Sigurisht, a jeni të përgatitur për të? Po sigurisht do opozita është e përgatitur. Se ku shikoj në një aty në kryet të PD-s. A, jo, jo. Fakti është perceptimi yt. Ndoshta ke pjesa alternative. Mendoj që modest, po është vërtet. Ndërkohë veprohet paralelisht dhe ajo është shpalosur në momente të caktuara, në moment sepse boshti një programi politik, një force politike që përgatitet për të ardhur. Po elaboroni mos programin e dy më parë, programin e boshtit, po të them programi. Po të lutem ta them deri në fund. Boshti është çështja ekonomike dhe çështja ekonomike në rastin e taksave të mënyrës menaxhimit tyre për bizneset, për atë themi taksimin e përgjithshëm është faqur disa herë nga zoti Pasha. Edhe çështjet arsimore dhe çështjet shëndetësore, po ka një lutem, ka një problem. Edhe shiko, ka një problem. Për strategji, un po kërkoj në historinë e politikës shqiptare, skandimi që i bëhet ideve programore është i ngadalt për arsye që është zbulesa në fund fare. Dhe kjo realizohet. Ti sot ke një qeverisje që ty nuk të lançoj një program as ekonomik dhe as politik. Po sigurisht, prandaj ju duhet të bëni diferencë që na në parlament ishte qeveria e mori me dajë dhe tepsi. Tani gjithë opinioni po, me tepsi gjithë opinioni del. Momentin që ne jemi duke bërë atë protestën e madhe për një arsye shumë konkrete, o e kemi programin ju, sigurisht e patëm programin dhe e kemi, edhe e kemi elaboruar dhe e kemi thënë. Dhe të mirat e ti i kemi deklamuar dhe jam dëshmuar në raport me atë forcën reaguese që ka sot biznesi i vogël, që kanë sot ikjet e investimeve tuaja që mungojnë, që ka sot mos rritja e pagave, që ka rritja e taksave, që ka devijimi i tardhurave të shqiptarëve për interesa kriminale të klientelës në PPP, në aferat ndryshme, në tenderimet orientuara, 60% e tyre jepen me prokurim drejt për drejt, dhe kjo është situata. Dhe për këtë situatë, ne po themi, ka një arsye bazike madhore, kush është? Është kjo kapja e qeverisë nga krimi, sepse nuk mundet që një qeverisje tjetë e kapur nga krimi dhe të mendoj për atë çështjen globale, sepse Rama shumë bukur e provoi gjatë fushatës, mos bëj gjë për njerëzit, pak shumë propagandë, ca interesa shpërndara, qytetarët, kjo është në qytetarët duan qeveria. Kjo është formula që ka gjetur Rama. Qytetarët duan qeveria nga përto. Duan qeveria. Duan një qeveri. Po e duan, e duan. Dakor, dakor. Jam shumë dakord. Zoti Boçi, Zoti Boçi, Zoti Boçi. Zoti Boçi, të konstatimeve të Zotit Boçi. Një sqarim të vogël. Se ti institucional dha, pret mbaroi ai. Si përfaqësues, si mund ndryshë si përfaqësues i kësaj maxhorance, ne kemi mbajtur qendrimin që të lëm organet e drejtësisë
të bëjnë drejtësi. Jo, si keni lënë. Dhe jo, si keni lënë, kam të vërë kërë ministri, si keni lënë ju, dhe jo, ta shkrepin pa e vërë si keni lënë ju. Po, shiko, shiko atë, si mos të shiko mua. Shiko atë. E mori përgjimin nga internetin, e qova në agjensi specializuar. Si thoni ju, si thoni ju, si thoni skandërisë, si keni ndërri ju. Ju keni imponuar, Shamedi, keni imponuar. Kryeministri, jo, kryeministri nuk është roja i portës i kryeministris, por është kryeministri shqiptar. Jo, e ka thënë që e ka marrë video nga interneti dhe e kam verifikuar që është... Pyetje, profesori! Ka thënë dhe kam ndikuar një të bëndet që a thua dhe më thënë në këtë rast. Për është absurde. Me që të thënë e që drejtësia komplete pavarën, me gjithë dhe më nuk më duket. Më më duken se të katër pushtetet, sa vjen një parti që të katëra tenton të i marrë në dorë, përse i bile dhe pestat, po pati një gjë tjetër. Të shike kjo, ambasadori Amerikanë gjithë një o fletë me nga dalësi, o nuk fletë fare, për këte herë, për punë në këti Tahirit, a ju pati të mamë një objekcion shumë të qartë. A ju thëshë që ka ndërhyre shumë të forta. Për kë e kishte fjallën? Atëherë, unë nuk jam në cilësine përfaqësuesi të ambasadës Amerikane, jam përfaqësuesi të Madhurancë. Më falë, ta përfundoj. Okay. Në gjuhën juridike, latini thoshte qui tacet aconsent. Kush hesht, miraton. Atëherë, kush komenti. Po shumë mirë, për ambasadën Amerikane. Jo, më fal, pak se u bë një sinceronet që u bë i famshëm, megjithëse po përdorni term juridik që është cui bene, ë? Kush përfiton? Për heshtje në lëndë, sepse është një detaj që në fakt nuk është debatuar dhe për ta hedhur edhe ndosha për diskutim, është hera parë që ambasada amerikane në prakt organizimit një proteste nuk bën një uzim për qytetarët e vetë, që do ketë dhunë, do ketë... Dhe kjo heshtja është miratim pastaj i avancimit gjërave. Pra, mos nisimi nga ajo që thatë ju, sepse ambasada amerikane është prejur dhe pas marrjes vendimit, që ka thënë që është marrë nën presion dhe nën influencë për çështjen Tahiri, dhe për ta aktualizuar në fakt që ndrimin e ambasadës amerikane. Por ka një gjë, është absurde, të mos i konfondojnë dy gjërat, jo, jo, këtë hodha për debat, pastaj ishte rast të shembull. Tani, ja të kalon, dua një mendim për momentin e kolegut Kastin, se e kaluam pak më parë. Duhet të dalim aty. Për dalim nga situata, Rama thot, dëgjoni Lund që ka thënë për Xhafën, se do të dhe formë me gazetarin Kastin. Mua nuk më vjen mirë fare si qytetar të shoh një person të gjakosur në protest, sinqerisht. Por, sërish duke ju referuar pjesës ligjore, nuk kam parë në asnjë foto apo video që Zoti Kasmi të kishte një bedh gazetari, sepse kauza që ka ngritur është që thotë jam goditur në cilësin e gazetarit, kam qenë aty për të fotografuar për të përcjell protestën. Qofsha i gabuar në gjitha fotot apo videot, ja ku e keni, nuk shof në i bedhë. Gjithë fotografët e tjerë, gazetarët e tjerë, kanë bedhën e përfajsimit të një organit të caktuar mediatik. Kjo e para. Dhe dyta, sinqerisht... Aty nuk duket bedhët e një? Jo, bedhët nuk duket, po ka një gjë, me që se, Lant, unë isha aty prezent. E para, ta përfundoj. Dhe dyta, unë, ja... tër mbështetjen time, organeve të rendit, prokuroris, për të hetuar rastin fjallë dhe të dalin përgjesit, nëse do të ketë patur të i kalim të dhunës... Zoti Shamedi, është e i shkopi i gomës a i që godese... Nuk e di, nuk mund të shkopi. Kjo është një qështje provushmërie dhe organet e specializuar të bëjnë analizën dhe të nëzirin përgjesit. Fjera për ju? Si për dhunën e ushtruar, laj Zotit Kasmi, ashtu dhe për dhunën e ushtruar, se në djenin time janë 11 punonjës policisë që kanë marrë ndim mjekësore në spitalin ushtarë. Si e flotin djenis kërjeton e bregjit e kishte apo jo, dhe më thëmë duket një detaj që i cili është e kotë kapësh, se pjesa më madhe e gazetarve, po së të në preva Zoti Shameti, ju jeni institucional, lutëm, të regojni vetën dërin fund. Atjet. Dhe pjesa më madhe e gazetarve, pavarësisht njojeve që kemi me, kë godet, zëtë bëqenë? Ishin pa bregj, ose në fund fare, nuk dalohesh bregji, se ka pas edhe një përplasje, me ndis një protestuesi dhe një gazetari dhe u desh ndërhyrja jonë që ti thonim ati që ky është gazetari i Newsit, madje, a i personi.
Dhe çështja e goditjes, mënyra e interpretimit që është gur apo jo, goditja është ballore në konfrontim me policinë, në konfrontim me policinë dhe nuk mund të dalin opsionet e tjera, aq më tepër ajo pjesa e cinizmit të krye policit që unë kur nuk e kam pranuar dhe ajs duhet të ishte shprehur. Luçi edhe një herë, ky shkopi, ky shkopi, një nga ato shkopa të tashme shkopa. Ky që ngre. Sepse jo, se tham shpar që nuk ishte organet e specializuara ta hetonin. Nuk pranoni që kishte apo jo provokim nga policia. Shife sa shkopa provokues dhe goditës ka pas aty ndaj protestuesve, ndërkohë që nuk ka pas goditje të protestuesve ndaj policisë. Është tjetër gjë, shtyrja, se shtyrja është mlef, ato 11 kishte asnjë shenjë, i quan me zorë që truajnë vendin e punës, kishin dhimbje të brëndshme, nga qëndrimi në këmbë, ose nga shtyrja e padrejt që kishin bërë, ose nga hapja e madhe e kraut, këte mund ta rëfejnë vetë ato më vonë, kur qetësohet situata, se tani do ruajnë vendin e punës, dhe mos u nisin nga këto fakte, për të balancuar atë gjakosjet gazetarit, dhe për thënë që ishin ca policë, ky është justifikim. Ndërkohë, reagimi e Kërkova duhet ishte në fakt më i fort, meqense kemi të bëjmë një gazetar. Sot reporterët pa kufi kanë pas reagimin e tyre, ka pas e një debat media për çështjen e unioneve të këtyre shoqatave të gazetarëve ku reagimet kanë qenë vërtet, ne e kemi ndier edhe në rastet e Telnis Kuqit, në rastet e Hamza Atikës, në rastet e Alida Todës, solidariteti midis gazetarëve sot në Shqipëri. Në mënyrë kategorike, si qytetar, jo më si gazetar. Kam shumë raste se jam i komisionit medias edhe e di shumë mirë gjendjen tragjike të gazetarëve dhe të marrëdhënieve të gazetarëve. Po, është shumë e saktë dhe shumë e drejtë. Po, profesor, ju keni një eksperiencë shumë të gjatë në media dhe unë mund të quaj gazetar lufte me atë 97-s. Jo, thjesht keni mbuluar ngjarjet e 97-s. Tani, si ishte? Është një mendim personal nga ne. Faktë, tamam, lufta kanë qenë me gjendje se i tërhoqën të gjithë të BBC-të e tjera. Dhe mbeti vetëm Deutsche Welle. Unë mbyll mbeti vetëm Deutsche Welle. Kur kam qenë në Borel, në ora 1 zhduket e i gjithë populli, pës më ku vajtëm se nuk e di ti e thënë që nëra një jep Deutsche Welle, Deutsche Welle ishe unë, do thëtë kanë të në të më gazetar luft. Me këtë, shko, mund duket si shumë së një struar, kjo goditje, do thëtë... Kjo është, profesor, si pasjush, është kjo harku, kjo... Po, kjo vjen nga plani dytë edhe godet atë njëri. Edhe njërë nëse mundet regjia më mendit mund me dhe me nga dalësim në slow motion ose një moment të fiksoj, po, ky personi, ky polici që gjuam vjen nga mbrapa, vjen nga mbrapa dhe harku, ja, dhe ja, këtu mund të ndërpritës regjia në të po, këtu ndërpritë, a se... Se ka vidot. Nes, do thëtë... Dhe këtë tjetër, ja, jo, pa ka të bëje. Do thëtë mua më ka qenë me këtë me Barthol Klallën, e diti e rastin e tia. Në feshtatë. Ky pati botuar një artikull për një nga këto të sikut të Borelit, po një artikull të mërësisht i egrë. Unë u mundova që kam qenë krye redaktor i ditës në atë kohë, u mundova që ta minimizoj në maksimum, me gjithë të doli i egrë. Atëhere, këtë e ka ndjek edhe e ka kap të mam aju personi që kiste bënde, që kiste shkërkur këj artikullin e ti. Mua nuk më duket që ti kanë thënë shefat të shkoj godit atë të redaktor në asaj të... A i se ka ditës? Demokratike, shefat, që ta kënë quar këtë që të bëjë një gjë të këtilë. Po, me kaqë... Për pikmëni dhe me ka që së një mom duket që ka një loj subjektiviteti. A i ka shkel bistin me në një artikula, ka bërë në i gjë, ka pas në i grindi. Të vetën nuk jam në gjëndi të them, mund tjetë e rastësi kompletet. Do së për rastësia është e kategorive 1 në 10.000. Pas taj, Lam, dhe ka një gjë, se ju jeni shumë modest, ju gazetarët, ju mendoni që njerëzit, policët, në njojnë vedëm ne si deputet. Jo, jo. Për kundër kësaj, se dalim një pjesa tjetër, ore, njënin ato kërë redaktorin e rëdësë, ka një vjetë. U them që i njojë. Po, e njojën, si të njojën ty, njojën aferë. U them që i njojë. Dhe është goditë e qëllimshme, si shto dhe profesori, është shi një struar. Dhuna, për mua është e dënueshme në kuptimin kategorik, por
ka një problem shumë të madh. Partia Demokratike dhe opozita motivuar pastaj motivacionin në shpinën e mbarurit nuk përmendet lojtari, por gjetë sebeb brenda asaj. Në protestën e 21 janarit u vran 4 vetë edhe u plagosën 10 të tjerë, kështu që nuk janë ata që duhet të kanë familjen e beson. Ato po mund të plagosin gazetar, atë ai shto jetën se pluhi ju i shkoi dorë te dhe Partia Demokratike nuk ka bërë në një nga dy palë. Për ju mendimin juaj, policia mund duhet të dënueshme, reagon edhe shoqata e gazetarëve në Shqipëri, edhe reporterët pa kufiç ka të thotë që ishte serioze edhe është e dënueshme absolutisht. Se po thoshim për rastin e 21 janarit, se për atë nuk e prekti. U plagos Fatos Mamuta dhe nuk kemi pasur në reagim. Edhe shiko, Landi po ta shikosh në të vërtetë. Është ja reagimi i shoqatave. Jo, pa gjësin. Ai po thashë ai duket sigurisht ka tani është postuar një, domethënë. Jo, atë që tha profesor. Tani po e sposton pak edhe po thua. Jo, po krahasoj, është drejt kjo. U plagos me ai, ai e ka jetë dy. Se po mhabit më burr. Ai e ka jetë dy. Jo, po mhabit e di shumë mirë se Fatosin e kam pas edhe student edhe e kam shok dhe mik. Po jo personalisht, Luçi, jo ti, po e di kush je ti. Edhe një herë, e di rastin e Fatosit, dash argumenta shtesë. Po them të gjë. Zoti Boçi, personalisht Po flisim për reagimin e shoqatave të gazetarëve, thashun. Jo të partisë politike, nuk kërkova unë reagim nga PS që ju më thoni s'ka pas reagim nga PD. Edhe duhet ta dënoj kush është gabim, po dënoj që çfarë. Reporterët ta bëjnë një gjë. Reporterët ta bëjnë. Por ama ka pas një agjitim, këtë po i thoja profesorit momentin që ndoshta ishte i drejtë që po fliste zoti Shameti, ka pas një, më thënë, irritim të policëve që në momentin panisën protesta. Në reagimin e reporterëve pa kufi. Në reagimin, fal, jo nuk e kisha ke gazeta. Në emër nomi Lari kanë kërku kryeministrit që të Po, që të, po s'ka rëndësi e ka bërë reagimin. Dhe ka pas një, më thënë, reagimi tyre, ka pas edhe sharje dhe ofendime edhe të njerëzve që kalonin, i kemi përjetuar vetë, Lani. Kanë qenë të para përgatitur se dukesh një lidhje emocionale, pasi ju e tha, duke sikur po dilshin qytetarët kundër shefit tyre në thonjza, shefit politik tyre, dhe kjo i ngarkonte i mbarste me një lloj subjektiviteti, emocionaliteti, që u shpreh, thash, edhe në momentin e provokimeve dhe gjërave tjera dhe në mënyrën si u manazhuaj. Profesor, çe kishit të Landi, do thotë gjallët të këtilla vetëm në Shqipni mund të ndodhen që aju që është akuzuar me kryesor për 21 janarin, aju lupo, e caktohet nga partia që e psoj këtë gjë, kryetar partia. A i që u bë në Rëshen, jo Lupo është një tjetër, jo Lupo. Komandanti i grupit zjarit, dhe i maftë se sa Lupo, Lupo ishte oficer, i vogël, a i është kryetari i partijës socialiste më vetëm në Shqipni do vërën paradokse të tjela. Po. A ka së këna, ka profesor, ka dalë shpresa e para, pra. Cile? Akuza më e rëndë, ju lutem, do dalin në foto të tjera. Akuza më e rëndë që bën Partia Demokratike është që pikërisht në këtë moment, është liruar Semir Tahiri dhe ne tashmë presim hapin e negociatave. A e sikletos kjo majorancën, zoti, se i rikthem përsëri se nuk jam dhënë një argument të qartë. Kjo majorancë dhe unë personalisht jemi partizan të parimit të ndarjes së pushteteve. Nuk kuptimin më kategorik të fjalës, kështu që nuk duhet ketë asnjë lidhje mes veprimtarisë procedurale që organet e drejtësisë kryejnë në punën e përditshme dhe qëndrimit të qeverisë shqiptare. Si profesionist i së drejtës, për mua nuk ka asnjë çudi, më thonjza, në lidhje me vendimin e sotshëm të gjykatës së apelit për krimet e rënda. Për kundrazi, e shikoj si një korrigjim me vend të vendimit të gabuar që gjykata e shkallës së parë kishte marrë ditë më parë. Përse e them këtë? Si proceduralist, edhe profesori procedurës penale, dua të sqaroj që për zotin Tahiri duhet të abstragojmë si ish ministër i brendshëm, është një qytetar i Republikës së Shqipërisë dhe të drejta dhe garancitë procedurale janë të njëjta për të sikurse për cilin do qytetar të Republikës së Shqipërisë. Dhe nga momenti që ndaj zoti Tahiri, nga ana e organit prokurorisë, është kërkuar një masë sigurimi, ajo që u vendos më parë, e cila e para fare, që në momentin e mosdhënies pëlqimit për arrestimin,
nuk ka pasur asnjë ndryshim, nuk ka pasur asnjë, pra nuk ka ndryshuar kushtet dhe kriteret për caktimin, kushtet dhe kriteret, dhe të kushtet dhe kriteret për caktimin e masës sigurisë përfshihen të gjithë këto element. Në këtë kuptim, sa kohë që po flasim për një masë sigurimi, nuk po flasim për themelin e çështjes. Pra, një person në Amerikë ndodh rëndom, meqense u përmend tema më parë, që edhe për njerëz, persona të akuzuar për vrasje, të lihet garanci pasurore rëndom. Pra që një person të pozicionon një shumë caktuar. Kemi një nuancë dhe jo për këtë. Më fal, ta përfundoj argumentin. Dhe kemi një masë sigurimi. Cili është kuptimi i masës sigurimit për një qytetar? Është që thelbi i caktimit të masës sigurimi është që nga një anë të merren masa që të mos ndikohen apo shkatrohen provat, dhe nga ana tjetër të parandalohet rreziku i ikjes për të pandehurin. Pra, me fjalë të tjera, që kurdo që organi i akuzës të dojë ta ketë në dispozicion të pandehurin për një çështje penale, ta ketë aty. A është nonsens, zoti Shameti, që nga njëra anë ne kemi akuzë shumë të rëndë ndaj zotërisë dhe nga ana tjetër masa e arrestit, do nuk ka masë arresti. Nuk përkon, tani, nuk përkon. Pse nuk e heqin akuzën? Ka ekzistuar një prerë. Akuza nuk hiqet, akuza hiqet pas përfundimit të plot të procesit të hetimeve. Por, ka qenë në prirjen e prokurorisë për vite me radhë që ata filloj me gjën e madhe që pastaj ta shikonin. Unë kam qenë avokat tek gjyqi 14 shtatori dhe më kujtohet, kur prokurorëve të 14 shtatorit i thosha, ishte u ngrit akuza për kryengritje të armatosur. Për shumë kam pasur. Por pse kanë qenë? Erdhi një moment që meqense nuk paraqiteshin avokat aty për të mos pezulluar afatet e paraburgimit për fazën e gjykimit, i ka marrë përsipër vetë të gjitha dhe pa pagesë në të gjitha rastet. Dhe thelbi i ngritjes akuzës ishte që hajde ta ngrejmë gjën e madhe të dali çfarë të dali. Nuk doli asnjë gjë. Se thoshte është kryer ngritje armatosur, por nuk na sollën komandantin. Unë do thë e këtë gjë që është e habisme si diskutohet kjo gjë që funksionarët duhet të bëhen me instrumentet të sterilizuar me bisturim me këta tjerët. Kuksianët mund bëhen me thik buke, të arrestosht mes natës kur dhe që. Po, se profesori, do më thë... Për qështën e zotë ta hiri, atë e si ka mundësi që në vizita që Kryeministri Rama ka bërë edhe në Bundestag, po edhe në Francë, për qështën e habis negociale, ati i është përmendur në mënyrë nominale. Specifike. Zotit, kemi informacione që ishë Ministri Brëndshëm, është në mbrojën tuaj. Pra, nuk ka një proces gjysor të regullt. A... Si e komentoni këtë domethënë? Në bindjen time absolute, organi prokurorisë është i lirë për të kryer të gjitha veprimet që i çmon të arsyeshme. Është e njëjta trup prokurorësh. Por pse ngrenë ata si shqetësim? Lënda, ta mashtoj. Sepse ne i kemi pranuar si arbitër apo jo, i kemi pranuar në mënyrë të jo, më fal. Po ska gjë, po do më lësh ta mbaroj. Dhe në përfundim ministri ka shumë çep që thotë që shikose nuk foli luja. Ndërsa kur ata flasin, po nuk thot asgjë. Në mënyrë jo, pastaj del kënet, apo pastaj ata janë kundërshtar Shqipërisë, janë euroskeptik, në mënyrë kategorike bëhet si organi prokurorisë për të kryer të gjitha veprimet hetimore, veprimet procedurale për të provuar ato akuzat të ngritura ndaj zotit Tahiri. Dhe ne mbështesim punën e organeve të drejtësisë me qëllim që të dalë e vërteta në lidhje me rastin Tahiri. Edhe ne mbështesim, po pse nuk kanë besim? As Kryeministri Rama, as Partia Socialiste nuk bëhet pengesë në asnjë lloj mënyre, qoftë direkte, qoftë indirekte, për realizimin e plotë të këtij procesi jetëror. Do të thotë drejtë e morë nga ana procedurale e mora vesh. Tani nga ana interpretimit politik, sepse jemi për interpretim politik, jemi përpara një ndodhje deja vu. Sepse ne kemi paralajmëruar që në momentin thash të emrimit të krye prokurore së përkoshme, që një nga agendat e Ramës në lidhje me emrimin antikushtetues, ishte pikërisht lecimi dhe lirimi i pozitës nga akuza të zotit Tahiri. Dhe për këte ka pas një progresion, një sërë për shkallëzimesh lecuese, sepse u ekstradua në mënyrë të palishme se itaj, u hoqë çështja penale për oresotën, që u kapën patentat
e skafit të ish ministri të brëndshëm dhe 850.000 euro që u vërtetuan që ishin parat paliqme, që vishin nga parat drogës në opcionalitetin e hetimit të prokurorisë dhe madje veprimi më i fundit që ishte më i afërti ishte shkarkimi i prokurorit, i krye prokurorit të krimeve të rënda dhe zëvendësimi i tij dhe madje ngjarja më bazike ka qenë edhe ajo e paralajmëruar në media për shkak të presionit, të shitjeve, të themi të ndërhyrjeve politike me qëllim që të kishte një pushim të akuzave, të themi lirim se pushimi i akuzave do na vi më vonë, siç thot zoti Shameti nga ana e procedurës, me qëllim që zoti Tahiri dhe të ishte i lirë. Dhe ishte i lirë, pasi Rama sigurisht e di shumë mirë këtë pjesën e debatit që bëjmë ne, e di reagimin e deputetëve gjerman të tjerëve në raport me çështjen Tahiri të artikuluar nga ata në mënyrë nominale dhe në mënyrë specifike për zotin Rama, por çështja është e kapjes së zotit Rama dhe mesazheve të koduara që shpesh zoti Tahiri i ka lançuar për zotin Rama dhe reagimi i tij në raport të favorit që i ka bë ish ministrit të brendshëm. Dhe këtu nuk ka as habi dhe as gjë. Rama vazhdon se kërkoni hapjen e negociatave. Rrezikon, e rrezikon apo jo hapjen e negociatave. Po ne kemi folur deri tani për peshqit e mëdhej, do kapen, ka qenë janar, vet Rama, vet ministri i brendshëm ka folur për familje mafioze, për 43 banda dhe ne nuk kemi asnjë rezultat. Madje konkludimi i fundit, sepse ngelemi tek sentenca, tek fjala që peshqit në Shqipëri e tjerë e tjerë, u vërtetua që peshku i madh e hap peshkun e vogël. Nuk ka drejtësi në Shqipëri. Është ajo reforma e deformuar, e kapur, pushtetet e kapura dhe sistemi drejtësisë tërësisht. Do ta korrigjoj, peshku i keq e hap peshkun e mirë, do thotë. Mund të jetë i madh, mund të jetë i vogël. Po do thoja këtë, një rastësi është një rastësi. Po, dy rastësi janë dy rastësi. Ama 7 rastësi nuk janë në rastësi, po janë një rregullësie. Do thëtë në lidhë me Tahirin, da që ta fusin në burkë, da që mos ta fusin i gjithë opinioni e di shumë mirë që a ju është fajtor në këtë mes. Jo për atë që kjo e shpiku kanabisin, kanabisi jo kanë thënë këtë që u lejua nga perëndimi dhe u iniciua nga qeveria, po një nga që krijoi atë domenën e korruptimit që merte brillante, merte gjërë të këtila, merte skafe, unë nuk di në i minister me skafe që të ketë. E për mua, kjo dita sot, para së të vija këtu, ka qenë një nga ditat më të këshia të jetës time, në kuptimin e kësaj që këj vënd nuk bëhet ma, derisa nuk ka pesore drejtësie, këj vënd ka hikur. Është këj vënd do ngele të mamë do shduke si e thot me 800.000 do bëhet një detaj. Kemi audio përgjim të antimafjas italiane dhe ky sot u rëzua poshtë. Okay. Audio përgjimi publicitet për kamë në gjithë tjetë emisionit. Jo më, ky tjetëri. Ta më një qik pas taj këta se jam pak i zanatit. Dhe jetë kemi ardhën pjesën fundit të emisionit, do doja një... Normalisht qik edhe... Po, po dua dhe një parashikim the day after që e përdorim me gazetarë, kur ndodhi një ngjarje, po edhe për hapat e tjere, se pasaj fillon kampionati botëror edhe... A do ketë day after? Po, ka një loj day after, sepse këto janë stacione, jo, profesor. Jo, do thot në kuptimin shiko, që po u zhduken nuk kam më day after. Unë do të vazhdoj pak aty ku e jo, kam. Jo, në të... Jo në të... Do të vazhdoj pak aty ku e lam, do më falësh, po e kam e marako, me thot. Për kë? Për qeshen e zotit Tahiri edhe qeshen e hapjes negociata. Jepi! Duhet të kuptojmë një gjë dhe duhet të themi shqiptarve që ta kuptojnë edhe ata sepse një pjesë e madhe tyre nuk janë shumë qartë. Qeshen e hapjes negociatave edhe vendimi që u morë sot për zotin Tahiri, mendoj që do ketë një efekt shumë të rëndë për vendin, vetëm në rrasë se Bashkimi Europian do mendoj geopolitikisht, kuptohet, por duhet jemi qartë që antarësimi dhe rruga drejt integrimit në Bashkimin Evropian kalon në përmjet tre kriterëve që janë vendosur në Kopenhagen, pra se që njifën kriterët e Kopenhagen, dhe është kriteri politik, rule of law, pra shtetis të drejtës, respektimi shtetis të drejtës, është kriteri ekonomik, pra një ekonomi tregu funksionale dhe respektimi drejtë dhe njëriut. Tani, kush më thot mua që kriteri politik është respektuar në këtë qeveri në tërsi në Shqipëri, po vitet e fundit është hedhur në erë, do më thënë. E thamë edhe me reformën drejtësi, hedhur në erë gjykata kushtetuese, gjykata e lartë, vendimi mbi zotin Tahiri, edhe gjykoj që
Bashkimi Evropian do të jetë shumë i kujdesshëm, sidomos shtetet anëtare, të cilat janë përgjegjës, pra liderët e shteteve anëtare janë përgjegjës përpara elektoratit të tyre, i cili i jep taksa për buxhetin e përbashkët Bashkimit Evropian. Jo, vetë bëjmë këtë punë këtu edhe këtu. Jo, ka një element shumë të vogël. Ka një element shumë të vogël. Unë dua të sqaroj vetëm një gjë për opinionin publik. Vetëm një gjë. Bashkimi Evropian nuk bën dhurata. Çdo vendim i Bashkimit Evropian, Bashkimi Evropian nuk bën dhurata, mbi meritën. Dhe ta harrojmë gjeopolitikën. Bullgaria e meriton. Nëse Greqia e mira. Shiko, Bashkimi Evropian nuk bën dhuratë, është gjuha e rrethave politike. Të gjitha vendimet janë të bazuara në meritë. Edhe këtë bërësu që Nena e ka shrënguar në qikë, nësër, fillim bën kordonin dhe e rëllësis. U bë Rumania, Litonia, Letonia, këto të tërë, zënde që nuk pësonën në gjë më të e përsonet. Kjo duhet sjerë. Bashkimi Evropian ka një eksperiencë. Shiko, unë lezoj më falë, lezoj një revist Gjeo, e cilë dëftan jote që do ndodhi si vjetë, për mbas 5 vjetëve. Këto zhvillime, unë i kam parë në të revist, i kam parë vit në galurë. Të qenë të lishë. Jo, tek kriteri politikë, pra tek shtetit së drejtës, procesi Zotit Tahir ka rrezik që ta hedhë në erë integrimin e pranë Shqipërisë, për në këtë fazë ku jemi, sepse kur shtetet e reja bën antare në Bashkimin Evropian, ka një politikë të brendshme në Bashkimin Evropian, një politikë buxhetore që i favorizon shtetet e reja antare për të zbutur ato diferencë ndërmjet shteteve të vjetra të pasur dhe shteteve të reja. Dhe u akordon buxhet më shumë se sa shteteve të tjera. Por me çfarë garancie do të ketë që këto para që do vinë këtu në një shtet, në një mungesë shtetit të drejtës, nuk do përlahen nga korrupsioni. Po, është shteti i drejtës, reforma po drejtë reforma. Që këtë do ketë do ketë ndikim. Kam qenë pjesë e disa delegacioneve në Bruksel në Parlamentin Evropian dhe dua të sqaroj një gjë në mënyrë të thjeshtë që Shqipëria në mënyrë kategorike, sa i takon kapitujve pas hapjes negociatave, sidomos kapitujt që kanë të bëjnë me reformën drejtësi, është përpara, dukshëm përpara Serbisë dhe Malit të Zi që tu jemi ka dhënë disa nga ato që nuk kemi gjykat kushtetuese, që janë hapur negociatat, pra te kapitujt. Ato që kemi gjykat kushtetuese këtë qytet, sistemi ka rënë mos zoti shoh. Atëherë, po ka rënë gjykat kushtetuese gjykat lart. Ne përballë një periudhe tranzitore që në kuadrin e 2 muajve bëhet pas 27 vjet kemi në tranzicion. Fjalë që të trëmbë, kjo duhet të ishte parashikuar, duhet Parlamenti ka zgjidhur dhërsin dhe ka miratuar 5 anëtarë të FSP-s dhe 5 anëtarë të KDP-s. Mund të zgjidhë parlamenti një komision për të ndjekur gjithë funksionon ashtu si kemi një sistem reformës drejtësi dhe po zbatohen ashtu siç janë miratuar. Jo, të ndjekim komision për të ndjekur gjithë brenda 2 muajve organet e vettingut me precedent kanë marrë gjithë ata aplikusit që janë për KLP-së me përfundimin e procesit të konstituimit të KLP-së, KLG-së dhe KED-së, atëre zgjidhet dhe ngërçimi gjykatë në arkun e 2 muajve. Kur mbaron sesioni? Në të parlamentit. Korrekt. Në fund të korrekt. Se është ngritur dhe po themi spaku. Por nuk kemi, parlamenti e ka bërë detyrën e vet. Nuk ka më ngërsh. Parlamenti duhet të kishte një strukturë tjetër për të kështu janë këta organike që janë kaluar. Kjo thotë zoti Shameti. Në arkun e 2 muajve me përfundimin e procedurës së verifikimit nga organet e vettingut për aplikuesit për anëtar të KLP-së dhe KLG-së, nga trupat përkatëse të prokurorisë dhe të gjyqësorit, kompletohet si KLP-ja, KLG-ja, ashtu dhe KED-ja. Dhe me konstituimin e këtyre tre trupave që janë organet drejtues dhe të organet të drejtësisë, atëre zgjidhet ngërçi një herë e përgjithmonë, por nuk ka më asnjë ngërçë kushtetues ligjor për përfundimin. Është një proces rutinë krejt normal që po ecën në rrjedh normale dhe do të kemi rezultatet shumë shpejt për të gjithë këta aplikuesit. Jo shumë teorike. Zoti dalçimi të vetëm 30 sekonda. Kjo që thotë zoti Shameti e hedhim poshtë gjithë deklaratat që vinë nga. Është një tjetër kjo. Që thot zoti Shameti, pra që ne e meritojmë, Shqipëria e meriton, i plëson kriterët e hedhin poshtë gjithë deklaratat. Jo, nuk bën dhurata për e. Sigurisht që s'bën dhurata, po e hedhin poshtë gjithë deklaratat që vinë nga lider shteteve anëtare dhe më së fundi e kancelarit austriak, kur i cili thot, t'i ja hapim negociatat me Shqipërinë, sepse rajoni rrezikon të futet në kriza, në vorbë dhe në destabilitet. Pra nuk thotë që Shqipëria ka plotësuar kriteret, realizuar detyrat e shtetit. Çfarë politikë ka opozita?
fakt ishim duke folur për këtë çështjen dhe dua ta elaboroj pak sepse çështja Tahiri jetë. Ne kam mundësi të përgjigjem pyetjes tim pyetjes janëve dhe çështja e opozitës ne jemi në aksion tashmë politik. Po çfarë opozitar një betejë parlamentare në nivelin e komisioneve, në nivelin e seancave sigurisht dhe përgatitje për akte të tjera të protestave të qytetarëve, sigurisht jemi dhe në proces në zgjedhjesh, po bëni pyetje se pse aktet, a doni protesta, ju thoni si është aksioni dhe ju doni aksion pakte, po do e bëj me lule kse radhe, do shtatë, do në dhe më qëndim që, ishte? Po do ishte shumë bugur se do na dukesh si një maj, për shumë dhe, ani, se këto është kërë e botror, një maj, dite kamerat botror, që të bëni? Në armeni e bëndë në zyka, me lale, dhe pas ta e stigmatizoni, me lule ta bëjnë me kanabis. Dhe në qofse ka një justifikim për aksionin politik, për atë përgjësin e opozitës, dhe prania jonë parlament shkon në këtë vazhden e mbështetje, se hapje së negociatave, sepse këto dit ju nuk e trajtuat, por në media gjërësish ka dalë çështja e bojkotit, e largimit pas protestës, normal që opozita ka edhe, themi, evoluimin e një qëndrimi, përderisa jemi në situatën e papërgjeshmërisë reagimit qeveritarë. Po jemi situatën e përgjeshmërisë e opozitës, e cila nuk mund të marrë një kosto që nuk e meriton, se së shfare vërtet, dhe që ti drejtohet gishti që ishte bojkoti parlamentit që rëzoj negociata. Jo, është lirimi i Tahirit, është mos plotësimi i detyrave, sepse gjitha raportet e Dashit, Departamentit Amerikan Shtetit, e nxjerrin Shqipërinë vendin kryesor tranzit të drogës, vendin kryesor të kanabisit dhe vendin kryesor të pastrimit parave dhe një nga 5 vendet më të korruptuara. Pra, ja ku jemi tek detyrat kryesore, 5 prioritetet që janë përcaktuar për hapjen e negociatave. Dhe unë bie dakord me atë çështjen e gjeopolitikës, që mund të futemi jo se jemi të mirë, mund të futemi se jemi shumë të këqij. Dhe në fakt mund të arrijmë një rezultat, por ama një rezultat moral, kritik, problematik. Jemi shumë të këqij, sepse rezultatet e tregojnë një gjë të tillë. Dhe meraku i çështjes së aksionit të opozitës është pjesë e zbulesës që do jetë në vazhdim e qëndrimit të saj, ka shumë forma për të bërë aksion opozitar, nuk të rrihiqemi nga kërkesa jonë, edhe për largimin e ministrit brendshëm, pasi çështja politike detyron, interpretimi politik i çështjes, sikurse edhe çështja morale, se nuk po hyjmë në çështje penale, sikurse do vazhdojmë kërkojmë edhe largimin e qeverisë Rama, krijimin e një qeveri antimafia, ndarjen përfundimtare të politikës nga krimi. Kjo gjë që e bëni zonë. Po që bëhet, kjo bëhet, se duhet bërë është kështu. Sa edhe kështu ikën Xhafa, ikën Rama. Kështu bëhet. Jo, kështu bëhet dhe skepticizmi kështu ka qenë edhe për dekriminalizimin, se qëndruam 6 muaj jashtë dhe u dhan rezultatet, evoluan dhe sot ta doli që krimi është edhe në qeverisje, sepse ke dy ministrat e brendshëm që akuzohen për një gjë antimafia. Kështu që mos, nëse kjo është kërkesa jon dhe po e argumentojmë, qofse ka një debat më gjerë. Mendoj që opozita duhet pretendoj të bëjë një qeveri të vetë, një qeveri antimafia. Jo, të bëjë një qeveri ekonomike, sa asnjëherë nuk po dëgjojmë fjalë për ekonomi. Për përgatitje dhe situatën zgjedhore në Shqipëri, që mos përdoren më ato metodat e blerjes punimit. Tani ne e provuam ato metodën e përgatitjes dhe s'na doli gjë. Nuk kemi reformë, një nga shqetësimet kryesore të Parlamentit Evropian është mos krye reformën zgjedhore sot. Madje edhe Bundestagut në mënyrë specifike, e cila nuk po ecën fare. Dhe kjo qeveri që ne po e themi, antimafia do t'i shërbënte dhe ndarjes së krimit nga politika, përfundimisht dhe kryerjen e një reforme dhe realizimin e një procesi zgjedhor, transparent, real, politik në Shqipëri. Çfarë parashikon? Qoftë për opozitën, qoftë për majorancën. Është në aviacion është një figurë se quhet Tuariel, do thotë kur ke ustarakës dhe mos garaktivet. Hynë dhe dhe e fillon në ardhullohet spirale dhe së përplasën tokë. Gjermandi o thënë to dhe spirale, bile spirale dhekës. Dhe si unë posikoj një gjithë të këtilë, pa gjukatë, kushtetuse, pa gjukatë të lartë, me taksa të këtilë, me pak najsi, me këto. Atëre, që ngellet në këtë, kur bie avionin në këtë të rilën, vetëm që të hidhës me katapult e të higës. Shikoje, tamam, kjo gjë është mentaliteti shqiptar që të gjithë duan ikin nga sytë këmbët. Nuk ka njeri, do ngelin, në rrasë janë ato që ne me të vërtet do ngelin me 800.000 vetë, do jenë ata që dalin ke Fox News-i, ata që të vjetrit, pa në ata që nuk gjenë lek për ilaqët, ata që nuk bëjnë do të asë një punë. Do thëtë unë ajo që do uaroja,
nuk është qeveri anti-kanabisa, qeveri kundra mafjes e këtë tjere, për një qeveri ekonomike. Unë në rratë parë do thëtë shikoj këtë gjë që tek neve nuk ka absolutisht debat ekonomik. Ko vadis, ku po vemi. Atëre, do hecim me bujësin, do hecim me industrin, do hecim me turizm, me këtë tjere, po në mënyrë të e për qartë. Ajo finansa, do higjen taksa, do vjen taksa, janë finansa, nuk kanë bëjnë fare. I vetëmi që ma kam bush mëndin në diskutimin e ti, ka qenë Edmond Panariti që ka diskutuar si specialist për ekonomin. Profesor, që një gjithë, në qëse do t'jep një këshilë, Zotit Basha, sepse, dakord, ne akuzojmë qeverin, i bëjmë kritika i qeverisë dhe themi qeveria, si thoshe Regani, nuk është vetë problemi. Zotit Basha, tani, që ne i kjojmë alternativë, që do t'i thoshet? Do t'jo thëjë që një partijë cila nuk është demokratike, nuk mund të sjellë demokraci një vend. Për mua do thë demokratike duhet bëtë e partijë demokratike dhe partijë socialiste. Pastaj të kërkojnë demokraci që për Shqipëri. Qëfar duhet bëjnë në këtë situatë, Zotit Basha? Let it be. Let it jetë, po... Ne aty i kemi sytë, alternativa. Derin që arësor, nuk të flasë në gjë. Pastaj më pëtë... E ke fjellë për vendimin? Po. Okej. Qëfar për shikimi ke e altin? Pa një situata me thënë drejta në... Ju vetë me një pjesë protesta? Keni qenë protesta? Po, unë kam qenë protesta, kam vëzhru protesta nga afrë. Sigurisht që kam qenë protesta. Sëpse besoja që... Zvajtët e Ministrë Brëndshme? Jo, jo. Pëpse, qëfar motivi kishe? Dhe me të vërtet kishe motiv të fort? Po, sigurisht, unë kisha motive dhe... Qëfar? Edhe profesori i renditi, po, situata në vënd... Le profesori, profesori ka një jetë që protestone... Në gjithdo pikpamje... Në gjithdo pikpamje, situata në vënd dhe indikatorët të regojnë që situata është e rënd, indikatorët me kërësori është që tri duan largohen, bashkëmushatarët e mi po largohen, unë njofë gjithdo ditë, mi qëtë mi që më telefonojnë nga Gjermania... Unë nuk jam larguar sepse mendoj që një pjesë duhet mbetet të dhe duhet të bëjmë të vënd, se s'mund të abraktisim gjithë, kështu që e shikoj vetën këtu dhe nuk... Sa të vi për deja në pushtetë, nuk shkëtojmë? Nuk duhet të... Nuk mund të tërhiqem ka qletë, mendoj që duhet të japim një kontribut për vëndin tonë. Jo, e shikon këtë që unë e thashtë si me ironi që po të vi për deja, shkëtojmë në. Jo, nuk mendoj që ne shkutojmë, po të vi përdoja. Që ose ne kime alternativ, po vi unë i parë, ne se po votoj përdojmë. Përdoja... Do të vi një përdoja më barë. Do të themi jemi mirë se jemi keqë. Po të qekë e këtë, do më thëmë, po të vi përdoja. Po jo, më motivo mua dhe unë do bëjmë ty. Unë të thuash. Po jo, unë do unë e themë që duha unë. Po qështja është edhe vokacionit personave... Së ka lidhje moti, ore... Pak dërda ni kam votuar, kam votuar në të i se 7 vjetë ato i që duhet votoja. Jam dikuese dhe fshinë shumë defekte të programeve politike dhe të partive politike. Sepse njerëzit tek ne... Gjuat profesorin ndërruar si tha, bëni demokratike, partinë demokratike, që tjeni me të vërtet... Politika, jo vetëm për partinë demokratike, dhe partia demokratike është parti demokratike, e ka jo vetëm në siglën e saj, në emërtimin e saj, por dhe në brendin e saj, është një debat tjetër për demokracinë e brëndshme dhe pjesën e demokracisë bënda partijës demokratikë. Je shumë demokratik, je shumë demokrat. Qështja, më shumë se ka që është qështja që ajo alternativa ekonomike, sociale, që parashtron një forcë politike si qështë partija demokratike, duhet të ngjizet dhe duhet të shkoj të publiku në formë komunikuese, parciale, po sigurisht që përgatitjet një forës politike gjithmonë vlonë edhe i ka dimensionet e sajtë aksionit e eksistencës në gjitha drejtimet, edhe të përbaljes, por edhe të perspektivës, dhe kjo është krejtësisht naturalin një forës politike. Jo, më dërhyra, sepse nuk e pëlqeva atë, më pëlqeva ligjërimi i altinit që disa njerës, se unë jam me këte parim, jam tronditur, se duhet a them, jam tronditur kur në auditor landë përgjatë një leksioni profesor, ishte qështje që lidhesh... Që jemi në fundë të talim, në e këtë e pare misim. Me shoqërin dhe bora pytjen shumë t'i është kush nga ju, thash unë, dëshiron studentve të mi, 100 veta në klasë, dëshiron që ti ki pas marrës diplomës, të gjithë ngritë ndorëm, tragike.
Kjo është tragjike. Tani, Olam, ti e ke Atëherë, përfundimisht Partia Socialiste, Qeveria dhe Grupi Parlamentar jemi shumë të vendosur për të plotësuar të gjitha detyrat e shtëpisë sa i takon integrimit evropian. Jemi serioz në të gjitha ato kërkime, nga njëra anë, nga ana tjetër. Se shkon fare s'ka shumë. Recitimi kryeministit, Abdul Shameti, opinia ime. Lam do të thotë, citimi i Ramës është ky apo jo? Unë do të citoja David McAllister, që është arkitekti i prishjes i ngritjes së çadrës vitin e kaluar. David McAllister, si kryetari i komisionit jashtëm në të Parlamentit Evropian, ka thënë që nuk është turp të jesh në opozitë. Opozita detyrën e vetë kanoni pra shëmë kanoni se drejton nuk ju ndërhyra. Dakor? Detyra e opozitës është qeveria hije. S'ka dhe qeveria hije nuk do thotë të rrish nën hijen e qeverisë. Por të konkurosh bindshëm me projekte, me argument, me një program i cili të jetë konkurues dhe të mbushësh mendjen elektoratit. Jo, jo, ne po kundërshtojmë, për të respektuar opozitën, ne kemi dalë... Ke 30 sekunda. Nuk kemi një hije në qeverisë, ne kemi dalë në bulevard në diellin ndriçues për të kundërshtuar qeverinë. Në hije në qeverisë rrinë deputetet prapa Ramës që bëjnë ato takimet me administratën që quhen takime llogaridhënie me publikun. Dhe pjesa e opozitës, e dimirat e detyrën e saj, por me qenë se zoti McAllister ka thënë që nuk është turp ti është opozit, ju perceptojni me seriozitet një gjë të tillë, sepse edhe Rama duhet ta konceptoj veten që duhet kaloi në opozit, sepse nuk është pjesë e turpit. Dhe në fakt, në qoftë se tani që do të flas pikërisht tani, kemi 2 orë emision do të flas tani, se në regjia ka ngrit flamurin ende. Në qoftë se regjia ka ngrit flamurin, ne vazhdojmë betejën jashtë se jemi opozit. Gjithsesi, para si që debateve dhe replikave, unë i falenderoj shumë. Zotë Shameti, falenderoj që ishe këtu. Ju uroj suksese në punën tuaj si deputet, vleni më shumë se sa shumë gjëra në partinë tuaj. Zotë Boçi, kënaqësi për erë që ju kam në studio. Ne i kemi sy të opozitës, do bëjmë edhe replikë dhe do t'ju duam t'ju shkundim juve, sepse përndryshe në Terezi vazhdon turin jo vetëm në qarqe Rama, po kështu do të vazhdojë edhe për fshatra pasaj. Po ju reagoni askur Ram Shkopa gome kokës, kjo është e keq. Më shumë se kaq, çfarë do të bëj? Profesor, faleminderit edhe ju për mendimet shumë të vëra. Faleminderit Altin. Faleminderit. Të nderuar televizionistë, ky është emisioni për sot, nesër 13:00 i transmetim nga Ora Lan Çafoku, natë mirë. Faleminderit. Thank you.